Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Unë jam Fiori Darda dhe bashkë do të jemi çdo ditë deri ditën e premte, nga ora 9 deri në orën 12 për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do të shkojmë menjëherë në Prishtinë, atje na pret gazetari i njohur Rit Berisha për të na njohur me situatën në Kosovë. Mirëmëngjes Rit. Mirë se vjen në Breaking. Mirëmëngjes juve Fiori dhe të gjithë atyre atyre që na ndjekin natyrisht. Do të nisim me atë që duket se ka bërë jehon këto ditë dhe ka sjell jo pak reagime. Albin Kurti ka publikuar pamjet e forcave speciale serbe. Forcat e ushtrisë serbe pranë kufirit me Kosovën dhe normalisht ka patur edhe reagime nga KFOR-i, i cili ka bërë thirrje që palët duhet të angazhohen në dialog, situata është e brisht edhe nga momenti në moment mund të tensionohet. Po, kryeministri në mesnat ka bërë publik për mes llogarisë tij në Facebook pamjet e ushtarëve të Serbisë shumë pranë kufirit me Kosovën, teksa ata si pas njoftimeve po bënë një stërvitje që është e pazakont që të afrohen pak metra lartë kufirit me Kosovën, pati një reagim të ashtë për të James, të Jim O'Brien, të kretëve më të lartë të State Department Amerikanë dhe rrëdhimisht dhe nësër me ndita këdhiju me tërheqin e tyre, por ishte një provokim, pa asë një dyshim, një provokim për të bërë teatr, për të bërë filma, për të bërë lajme, për të prodhuar lajme dramatike e tjera tjera, por në gjykimin tim nuk ka asë një gjë të pazakonshme nga ana e cilës së tyre teatrale. Gjithsesi, fakti që janë afruar shumë me kufirin e Kosovës të çon pa diskutim dhe të bën të mendosh se sa të rrezikshme janë këto stërvitje kaq pranë kufirit me Kosovën. Pse po i bën këto manovra Serbia? Është thjesht provokim? Është një provokim për të mbushur kalendarin e lajmeve të rreme, për të diktuar agjendën Vučićit që me ka mjaft problem qeverisin e brendshme në Serbi për të justifikuar edhe gjitha ato detyrime që ka ndaj komunitetin ndërkombëtar. Keni parë se në prag të ndërsimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, një proces që pritet të vijoj me progres uroj këta muaj, Vučić dhe zyrtarë të lartë në Serbi duke si janë ndërzuar, duke thënë se na mashtruan me që nërkomtar, na vunë në i fitje, na prej në besë, tjera. Gjitha këto jonë, si me thonë, në atë harkun e zhvillimeve Fiori, që nuk përbëjnë asë një shqetësim të madhë objektivisht për sigurin. Pa tërë, pse u deshë Albin Kurti ti publikon të pamjet e manorave të ushtarëve sërbë? Po nuk ka bërë këtë që ka publiku, absolutisht. Por edhe Zoti Kurti këtë bën natyrisht për të vijuar që ta mos e demantoj veten kur thot se Serbia përbën një vend kërstnim për sigurinë e Kosovës. Kjo natyrisht dëshmohet dhe me prova materiale, me pamje konkrete, por të jemi të qartë. Sërë përdorët vokacioni luftës nga në Serbisë, kene parasysh që gjithë kjo përbën një mozaik teatri dhe asë të gjëmë e tjepër. Për një arsye, themelori, opse Serbia është vend misor, absolutisht, por sepse asaj është bërë qartë nga NATO, nga KFOR-i, se gjithë përpjekje me vogël për të ndërhyrë në Kosovë, për të përsëritur rastin e banjës të 24 shtatorit, do të ishte zullim direkt për NATO-n dhe i tillë është, sepse NATO është gjithashtu me mandat rezolutës 1244 dhe ka për detyrë të siguroj kufit e Kosovës, të garantoj paqen. Prandaj, nuk shoh në gjykimin tim asnjë kërcënim real, përpos një, si më thonë, cilje teatrale të tij për të justifikuar, kamufluar dështimet e brendshme në Serbi, për të prodhuar lajme, për të bërë taktizime të dobta,
Gjithsesi, duhet të pranojmë rrit se Vučić vetëm pak ditë më parë ka takuar komandantin e brigadës 63 të parashutistëve dhe brigadës 72 të operacionales speciale serbe. Oh. Dhe janë këta komandant që kanë trajnuar forcat të cilët kryen aktin terrorist në Banjs në datë 24. Pra kjo tregon që Vučić jo vetëm që nuk është distancuar nga ky sulm, por duket sikur i ka stimuluar me takimin e që ka zhvilluar me ta. Do të doja ta shija sa më shpesh Vučićin me këta çetnik, me këta kriminal, sa më shumë prodhon prova materiale të tilla, duke bërë foto bashkë me ta, duke mbajtur takime bashkë me ta, garanton dhe një provë shtesë materiale për komunitetin ndërkombëtar, i cili nuk e ka planuar një raport të hetimit që ka bërë qeveria e Kosovës, se edhe është një provë shtesë materiale për prokurorinë e Republikës së Kosovës, që ai qëndron direkt prapa sulmit. Nëse Vučić takohet me po këtë hierarki ushtarake, me këtë shalon ushtarak që ka marrë pjesë në sulmin e Banjsës, atëherë për mu do është lajmë i mirë në esenës, në thënë drejtën, sepse dhe ka më flotë prezenca ti, dhe më thënë nuk mund t'i në asni rëthonë, në asni mënyrë pjesmarës e ti direkte në sulmin që ka organizuar ndaj Republikës Kosovës, përkasisht ndaj NATO-s, edhe kjo një provë e fuqishme materiale për institucionet ndërkombëtare, euroatlantike që Ratët Bashkimit Evropian që ta drejtojnë gishtin po nga ky Vučić. Dhe për mu asnjë gjë nuk është bëvasi, ne e kemë thënë edhe më herët se establishmenti politik i Serbisë nga Vučić që ai politik dhe ushtarak është i përfshirë direkt në këtë sulm ndaj Kosovës. Tani i takon komunitetin ndërkombëtar që ta jo vetëm ta çoptoj atë, por të marrë masa direkte ndaj po kësaj Serbie, Fiori. Por Vučić insiston në me reagimet e tij, kanë qenë për herë mjaft të ashpra, ju cituat pak më parë një reagim siç ishte ai ku jo vetëm dënoi antarësimin e Evropë, e Kosovës në Këshillin e Evropës, por tha që na kanë tradhtuar pikërisht bashkëpunëtorët ta, na kanë tradhtuar ndërkombëtarët. Ndërkohë i ashpër ka qenë edhe reagimi në lidhje sërish me antarësimin në Këshillin e Evropës. Vučić ka kërcënuar duke thënë se nëse Kosova hyn në Këshillin e Evropës do të largohemi ne. Me thënë drejtën është një politikan që çarak. Vetëm një politikan i tillë me taktizim të dobët politik e ka sjellur Kosovën në këtë derëgje që shtonin, në këtë situatë të defanzivës politike. Cili do politikan me taktizim mesatar do ta mund të Vučićin këtë shovenist dhe taktikat e tij në Bruksel. Prandaj unë befasohem se si sot udhëhecit e Kosovës nuk kanë arritur tha dhe konspirojnë këtë fashist, sepse letë është këtyre politikanëve të janë ndjerësh për brenda këtë egërsin të afsharake, si me thëmë, të fashizmit. Është po kjo politikanë që ka qenë gjitha strukturat e luftës në Bosnje, në Kosovë, ka qenë pjesë e establishmentit Miloševićit, prandaj qasat i konstruktive në raport me dialogun, konstruktive, po them në thojza, nisi e ka amnistuar nga që i ka dhe një imunitet nga komunitetin ndërkombëtar, por si letë ti, do doja të ishqia më shpesh, si që kemi parë me ata generalet, me ata ushtarakët që ka marrë pjesë në sulmit në bëjt, absolutisht për Kosovën në lajmë mirë. E kam të paqartë, të papranushme, nuk mund ta si me thonë, përblënsoj një fakt që është themësor. Si u bë që Kosova sot të qërtohet nga komunitetin ndërkombëtar, e Vučić jo. Si u bë. Pra ndaj, ne du t'i kërkojmë edhe të metat nga oborion, ku kemë gabuar, qëfar kemë bërë gabim, cilat ishin taktika tona të gabushme që i bën aleatë tonë. Solën këtë situatë, pa. Solën këtë situatë, i bën aleatë tonë që
mos jenë avokat tonë në marrëdhënien ndërkombëtare për vijuar Kosova me te që ta konsolidoj subjektivitetin e kështu. Por një lajmë rëndësi është i datës 22 mars, Fiori. Presidentja Republikës, Vjosa Osmani, krye parlamentari Glauko Njusa, krye ministri Kurti në një letër të përbashkët, kanë dhënë garanca para ish shefës së diplomacisë greke Dora Bakojanis, se Kosova do të zbatoj asociacionin. Komunitetin ndërkombëtar nuk po mjaftohet më me retorik, ka kërku letër konfirmim nga Kosova. Këtë e kam bërë. E kam pranuar Vjosa Osmani, Glauko Njusa dhe Albin Kurti se institucionet e Kosovës do të zbatojnë zajednicën përkasisht asociacion e komuna me shumit serbe, si që është të akurduar Kosova me aneksin e planet zbatimit në orë me 18 mars të vitit të kaluar. Pak a shumë dje që de facto asociacioni ishte pranuar që në kryet e herës, pse u desh ka shumë ko për ta pranuar edhe në shkresa? Për ta pranuar ka ish hapur? Po sepse nuk po i besojnë, kjo është që e mosbesimit, Fiori. Komunitetin ndërkombëtar nuk po i beson më institucioneve të Republikës Kosovës edhe mbështetësit më të mëdhaj të kësaj qeverie, siç janë gjermanët dhe britanikët, më nuk po mjaftohen me deklarata. Absolutisht, dy shtete që në një njësë tjetër kanë hyrë në hipotekë për kohezionin politik të kryeministrit Kurti, por që... Madje kanë patur kundërshtie edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por që rrugës, Fiori, kryeministri Kurti po bën bela. Me cilat bela po duhet të merren dhe të menaxhojnë Shtetet e Bashkuara. Nuk po i menaxhojnë gjermanët të tjerë. Po duhet të merren direkt Shtetet e Bashkuara. Eskobar që ndroi 3 ditë në Kosovë, nuk u largua nga Kosova pa e marrë konfirmimin se qeveria e Kosovës do t'ja regjistrojë manastirit të Deçanit ato mbi 23 hektar tokë bazuar në vendimin e gjykatës kushtetuese. Gjithë këta janë indikator të një mosbesimi më që ka komunitetin ndërkombëtar ndaj kryeministrit Kurti e kështu me radhë. E kanë shmangur presidentin Osmani, po zhvillojnë takime bilaterale me të, dhe ajo që është e pazakon në një vend, dhe ta them, me demokraci normale, është kjo që ndodhi. Kishëm vizitat të zotit Escobarit, emisarit special amerikan, të ndim sekretarit për çështjet narkotikëve dhe në ato ngjarje ku pat protokoll bashkëpunimi në fushën e drejtësisë të policisë, mungon ministri i pranshëm, Gjedal Sveshta, dhe mungon ministri i drejtësisë Zonja Albulena Haxhiu. E pa zakon në traditën e protokollit të konfirmimit të këtyre marrëveshjeve. Si e ka shpjeguar? Shtetet e Bashkuara janë të distancuar nga kjo qeveri. Kjo qeveri ka gravuar përkeq raportet me Shëbat. Nuk u ka qëndruar në fjalë, po tenton të blej kohë, Amerikanët po kujdesen për sigurinë rajonale. Fakti që Zveçla dhe Ministria e Drejtësisë janë përjashtuar nga këto takime, pra nuk kanë qënë pjesë, ndoshta jo përjashtuar, por nuk kanë qënë pjesë e këtyre takimeve. Tregon për një ndoshta penalitet të mundshëm ndaj tyre. Ne kemi diskutuar edhe më herët të rritë bashkë në këtë studio që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nëse nuk e kanë hartuar ende, janë rrugës sipër duke hartuar një listë të zezë me eksponentë të rëndësishëm të politikës Kosovës. Mund të jenë përfshirë dhe këta dy ministra? Ndërshkesimi i madh i Kosovës, Fiori, jo vetëm i Kosovës, po i gjithë Ballkanit Perëndimor, sa i përket dimensionit gjeostrategjik të sigurisë politik, janë pas një dyshim Shtetet Bashkuara në Shqipërinë, në Kosovë, u hap baza ushtarake e NATO-s. Natyrisht një ngjarje pa asnjë pikë dileme me rëndësi në pikpamje të konfiguracionit të sigurisë. Dhe, kur e kemi parasysh këtë fakt, gjithë Ballkanin Perëndimor që dikur ishte në ndikimin sovjetik, përfshirë dhe Shqipërinë, natyrisht komuniste, dhe gjithë këtë hapësirë të Evropës Jugëndore dhe investimin e madh që kanë bërë Shqipërinë, ka mbetur probleme vetëm i Kosovës dhe i Serbisë për t'ia vënë pikën në mënyrë që Rusia mos e përdor
asnjë paqëndrueshmëri politike, sidomos në Kosovë, për të krijuar zemrim, për të krijuar situata të cilat japin alibi Serbisë 25 vjet pas bombardimeve të NATO-s që të duket si një vend i viktimizuar. Ne po krijojmë politika naive, ta them të drejtën, të pabesueshme në gjykimin tim që e bën Serbinë të duket një vend që tërë kohën bën obstruksion në proces bisedimeve dhe në anën tjetër të duket si një vend i pasanksionuar. Kosova sot është nën masa ndeshkuese, Serbia jo. Ku duhet ta kërkojmë përgjegjësinë? Së pari te vetja jonë, te heroizmi ynë i rrem, te nevoja e këtij establishmenti politik për të krijuar drama heroike të panevojshme të pakoordinuara me aleatët dhe kemi këtë bilanc. Absolutisht. Dikush mund të thotë i padrejt, absolutisht të i padrejt, pajtohem, por këtë padrejtësi dhe burimin e saj duhet të shikojmë dhe të sjellja ynë, se që po bëjmë ne në teren atje. Shiko që bënë me dinarin. Pikërisht këtu doja të ndalesha, sot është takimi ndërmjet Bislimi dhe Petković, pikërisht për dakordsin në lidhje me dinarin. Shikojeni ju nga Shqipëria këtë fotografi politike në një hartë kohë jo të gjatë. Në më dhënë çështjet tona të brendshme, të asaj që mund të reduktuohet si sovranitet i brendshëm, ne këto çështje po i qojmë aktualisht këtë lloj sovraniteti nëse mund ta them, po e negociojmë në Bruksel. Doli nga hiqje, kam thonë edhe më herët. Nuk pati një proces që edhe mund të shtyje, ose mund të evitojë të paktën për momentin. Po, mund të bëj pa zhurmë, mund të bëj pa zhurmë. Një politikan i mençur do ta bënte pa zhurmë këtë punë. Të bën me qëllim që të shihen si flamurtar të mbrojtjes së sovranitetit. Ç'po bëjnë sot? Këtë sovranitet po e negociojnë në Bruksel. Dihet se çfarë propozime është kaçuar Bislimi në ndërkombëtarisht duan dinarin. Po për çka shkojnë, për cilën arsye shkojnë në Bruksel? Ma thuaj. Këtë do doja të dija. Kosova ka patur deri të premten afat për të çuar propozimet e saj. Jam bërë të njohura këto propozime? Një shtyrje të afatit të zbatimit. Me qëta nuk i kam thënë Kosovës mos e zbato rendin të në konstitucional, kushtetuos. Nuk i kanë thënë Kosovës mos i zbatë të ligjet, por atë ligje, atë qështë që prekin dialogun për cilë ato zhëtuar qeveria Republikës Kosovës, që prekin tema tjera që janë derivati dialogut, ose i qështëve që mund të implikojnë në njërës e tjetër dialogun e qështët e rajonale të sigurisë, të koordinohet me ta. Nuk është koordinuar dhe e kanë lutur qeverinë, gjermanët, britaniket, sidomos amerikanët që ta shtyjnë zbatimin e rregullores. Para mendoni e Fiori, Escobar shkoi aq larg sa çështjen e dinarit e trajtoi si çështje humanitare. Humanitare. Njëjtë si që ka trajtuar komuniteti euroatlantik 24 marsin kur ka filluar bombardimet kundër çarçeve serbe. Në justifikimin humanitar, NATO e ka bombarduar Serbinë. Ta keni parasysh dhe do të thonë as shumë ka gravuar, as shumë janë zemëruar shqiptarët saqë po e trajtojnë si çështje humanitare. Që është e paplanueshme, si u bë që kjo qeveri t'i jap alibi deri në këtë shkallë komunitetit serb që gëzon me kushtetutën e Republikës Kosovës gjitha të drejtat e mundshme, gjitha drejtat e mundshme absolutisht dhe të i jap shans për vetë viktimizim, pa nevojë, vetëm për konsum të brendshëm. Dhe pavarësisht gjithë këtyre zhvillimeve, gjithë kësaj rrëmuje që është krijuar në jetën politike të Kosovës kohë dhe fundit, Albin Kurti ka deklaruar që nuk do t'a jap asnjë rast dorëheqjen. Pra nëse do duhet që të zhvillohen zgjedhje të parakohshme, mund të shpëndaj parlamentin, por asnjë rast ka refuzuar që të jap dorëheqjen. Kjo është një politikan jo konsistent, edhe inkonsistent, është dëshmuar qeverisja ti tre vjeqare, përkasisht jemi në vitin e 4, sepse ka bërthuaj se gati një vit edhe përsa ko që ishte kryeministër në qeverin e parë, dhe për posë që mund të quaj si kryeministër të një dialogu që Kosovën sëtë
në vitin e 4 qeverisë së tij po e gjen në defanziv politike me sanksionin nga ana e Bashkimit Evropian, me raportet të kërcuara me jashtëzakonisht me Shtetet Bashkuara, me zëvën joje, me problemet e shumta në rrugën e antarësimit në organizata ndërkombëtare, nuk po e shoh të figura e tij një politikan që e mon fjallën, Fiori. Nuk i besoj për asnjë gjë. Është e politik, është e ka zgjedhë mjetin politika artis mundshmës, kemi një opozit fatkesisht jo shumë në gjendje premtuese, dhe nuk shihet me alternativ optimiste ende nga ana e qytetarëve, do të doja të shihet, për nuk shihet ende, dhe zoti Kurti tha në një intervist se do t'i ndihmon dhe opozitës që t'ja bëjnë numrat për ta që me dhe më përta shpërbërë kuvendin me qënë që jemi në sistem tipik parlamentar. Por nuk kam se të rëzohet qeveria. Nuk kam se të rëzohet qeveria, ma thunë në një arsye. Por kryeministri do të donte që nesër të shkonte, besoj unë në zgjedhje. Do të donte që këtë punë. Por e kemi LDK-n për shembull. Është deklaruar lidhja demokratike e ish kryeministrit Mustafa, sot dhe kryetarit Abdi Gjiku, se nuk do të nis mocion mosbesimi ndaj kryeministit Kurti. Për një arsye në gjykimin tim, sepse mocioni mosbesimit për shkarkimin e Kurtit nga ana e LDK-s, për sa kohë që LDK-ja ishte në koalicion me Vetëvendosjen, duket të qenë në kohë pandemie një prej indikatorëve kryesor për humbje historike të madhe të LDK-s në zgjedhjet e vitit 2020. A mund të parashikoj një koalicion tjetër i mundshëm i Vetëvendosjes me LDK-n pas zgjedhjeve? Po këto do ta gjejmë, këto parti politike janë, Fiori. Mund të angrisin vokacionin e përplasje politike. Ka një forcë politike që bën vërtet opozitë sot në Kosovë. Ne e tham dhe pak më parë që opozita nuk është në formën e saj më të mirë. Kemi një opozitë të brisht që nuk krijon dot alternativë qeverisëse. Po ka një personazh politik që mund të krijojë një tjetër frymë sot në Kosovë, që krijon shpresë, që mund të bëjë qytetarët e Kosovës të votojnë ndryshe, pavarësisht sondazheve që të paktën deri pak ditë më parë e nxirrnin fitues Kurtin. Cila do të ishte kjo figurë për bashkuese, le të themi? Partia Demokratike aktualisht me numra të përfaqësuar në kuvendin e Kosovës është partia më e madhe opozitare. Është LDK pastaj me ata numra që ka dhe është AK. Në këtë gjeografi politike të shtrirjes së ndikimit tyre politik, së fundi kanë nisur aktivisht dhe në mënyrë sistematike figura të veçanta të po këtyre partive politike që të punojnë me publikun, po punojnë shumë me mërgaten, me diasporën, sepse diaspora është një hambar jashtëzakonisht shumë votash, si që dëshmua dhe në zgjedhjet e fundit. Prandaj, në cilin do situatë, unë shoh që edhe kritikat në rritje në mediat kosovare ndaj kësaj opozite. Si vlerësohet figura e Memlik Krasniqit sot në Kosovë? Nuk kam formulim për ta, nuk e shoh si një politikan që mund t'i garoj zotit Kurti, absolutisht. Pra se ka staturën? Me shumë e shoh, ndo një figur tjetër për brenda PDK-s për shemull, ish ministrin e financave, zotin Bedri Hamza, që mund t'jetë bazë edhe kandidat për kryeministër, nuk e di këtë, por me shumë shoh figurat e tjera për brenda PDK-s që kanë, si më thënë, kanë rrezatimin për të influencuar votuesin e Partisë Demokratike më shumë se sa Memli Krasniqi. Më shumë çojmë peshë ndoshta deklaratat e disa komandantëve të luftës të azëm e Sami Lushtakut, e figurave të tjera, se sa e zotit Memli Krasniqi. Nuk e di për të në arsye e bën këtë Memli, sepse Memli Krasniqi në historiku në ti politik njët si fajter, si luftetar, i arzakon shumë politik, por si kryetar partije nuk e di çka ndodhur me të, duket her pas here nxjerr postime, si po gjithmë janë gjithmë xhum, janë gjithmë anestezian. Si më thon, kanë nisur dhe figurat për brenda AK-s, kemi zotin Ramon Haradina që kanë gjumë më të ardhshëm,
duke cilësuar Kurdin si njerit të Serbisë e Rusisë, se fundi ka lidhur koalicion me partin e Zotit Fatmir Lima. Kemi një shkëputje për shkak të internetit me siguri, po, po të dëgjoj. Do doja të të bëja dhe një pyetje të fundit duke qenë se jemi në limitet e kohës, Rit. Po. 25 vjet nga bombardimi i Serbisë, Vučić pa diskutim që ka dalë me deklarata shumë të ashpra, duke thënë se ne nuk do të ndarsohemi kur në NATO. Gjithsesi duket se le të themi përkujtimi i kësaj dite ka qenë i vakët në Kosovë, kanë munguar aktivitetet, janë mjaftuar vetëm me disa deklarata sporadike dhe më shumë kanë folur dhe janë shprehur ndërkombëtarët se sa vetë politikanët e Kosovës. Pse? E vërtet, nëse pari kuvendi Republikës Kosovës nuk mbajti një seancë solemne dedikuar 24 marsit. Fillimisht, do të duhet në gjykimin tim ta mbante një seancë solemne me fjalime ceremoniale të krerëve shtetërore e opozitar mbi rëndësin e kësaj date për epokën përfundimisht të lirisë, të rilindjes së popullit shqiptar në Kosovë, por edhe të tragjedisë që përjetuam natyrisht. Në ndë, kishte një ceremoni të organizuar nga presidentja me ambasadorët e Kuintit për ndëruar ushtarët e rënd të NATO-s. Epopeja e Dugagjinit në anën tjetër një ngjarje që shënohet për çdo vit, me 24 mars, aty ishim prezent zoti Ali Ahmeti, ishte prezent ishte kryeministri Talat Xhaferi, por nuk ishim prezent kryeministri Kurti, nuk ishte prezent Zonja Osmani, nuk ishte prezent kryeparlamentari Konjusa, i cili ky fundit bëri një homazh nderim bashkë me ministren drejtësisë Alburena Haxhiu në Gloxhan, por nuk morën pjesë në ceremoni, është një lloj animoziteti llojit vet. Nuk di çka kanë këta njerëz. Domethënë më lehtë mu taku atje me Petkovicin e me Vučićin sesa me në një ngjarje që do të thuaj. Pra duket sikur e kanë shpërfillur në një farë mënyrë këtë ngjarje. Kjo ngjarje te kalon për masat e raporteve partijake politike, është një ngjarje që thret zërin e ndërgjegjës, thret zërin e asaj sakrifice, asaj mbutjeje, thret zërin e memorjes tonë për një rilindje përfundimisht për atë lloj sakrifice dhe ndëgjuam dhe Bacin Rifat Jashari, vllain e komandant legjendar dhe shumë zërat e tjerë që vënë thirrje për unitet. Dhe nuk e di çka këta njerëz në zbedajën me këta. E kam të paqartë. Unë mund gjej formulime edhe për t'i cilësuar, për t'ju bën etiketa, emra, po nuk dua sepse me të vërtet edhe nga kjo gju shqyria. Duket si një situatë shkënjyese, vërtet. Është shkënjyese, është absolutisht, është tepër shkënjyese të mos e shohim presidentin, kryeministin e kryeparlamentarin në një ceremoni ku morën pjesë Ali Ahmeti, ku morë pjesë kryeministri i Maqedonisë Veriut, Talat Xhaferi bashkëluftar, natyrisht gjithë mund të dasë, ta e në bashkëluftar, edhe në rëthona ilegale, në rëthona të lutës, e kështu me radhë, ushtarak të FCK-s, personalitetet të shumë ta dhe, të mos e shohim, ranin e para të, zonin Osmani, zotin, e kështu me radhë, duke se raportet e ty në me shumë imbajnë të atëharubara për konsum të brëndshëm politik, po patjetër. Çështja e votash e nuk e çon mesazhin e domosdoshëm te publiku për unitet. Të falenderoj shumë për gjitha opinionet që ndave me ne këtë mëngjes. Lutem, mjaft mbar. Mjaft mbar edhe për ty. Publicitet. Jemi sërish në breaking, në këto momente do të kemi një lidhje direkte me Dritan Gogjaj, njohës i çështjeve të sigurisë. Mirë mëngjes, zoti Gogjaj. Mirë se vini në breaking. Faleminderit për ftesën. Do doja ta nisja me ju në një diskutim, me një diskutim në lidhje me sulmin në Rusi vetëm pak ditë më parë ku mbetën të vrarë qindra persona të pafajshëm. Sulmi është marrë përsipër nga ISIS. Pse ndodhi ky sulm dhe pse pikërisht në këto momente? Shiko, sulmi ndodhi më njëherë pas votimeve që përfunduan
Rusi, pra një ditë pas votimeve ndodhi sulmi dhe ndodhi pas atyre goditjeve me një goditje dy ditore me raketa kundër objektivave ukrainase në gjithë territorin e Ukrainës, kryesisht kundër objektivave të energjisë. Pavarësisht se sulmi është marrë përsipër, pra në aparencë duket se është marrë përsipër nga ISIS-i. Persona që kanë kryer sulmin duket qartësisht që nuk kanë asnjë lidhje me shtetin islamik, me ISIS-in. Mjafton të shohësh foton në cilën ka paraqitur ISIS-i, ata në foton e paraqitur me flamurin e ISIS-it mbrapa bëjnë shenjën e shahadetit, pra që e mbajnë gjithë muslimanët, dhe çdo e bëjnë me dorën e majtë, pra kjo që tregon vetëm një gishë lart. Ndërkohë që është rreptësisht ndaluar në fen islame ta bësh me dorën e majtë, ajo bëhet vetëm me dorën e djathtë. Pra ky është fakti parë që tregon që këta nuk kanë asnjë lidhje me ISIS-in dhe me asgjë të dytë. Do të tregonte fakti që lidhje me ISIS, ata nuk kanë, pra, kryesisht të gjithë terroristët e ISIS-it që kanë bërë vepra të tilla, kanë vajtur drejt vetë sakrifikimit, drejt vetë flijimit, pasi është pjesë e ideologjisë së tyre. Këta persona, asnjëri prej tyre nuk e bëri këtë gjë, por tentuan të largoheshin në drejtim të Ukrainës. E treta mjafton të shohësh videot që ata shohin që kanë marrë, nga videot e para duket që nuk kanë asnjë lloj trajnimi ushtarak, pra thjesht kanë përdorë një trajnim fillestar vetëm për të gjuajtur me automatik, por nuk kanë asnjë lloj trajnimi ushtarak në koncept me se si duhet mbajtur arma, se si qëllohet arma. Është një gjë shumë absurde kur njëri prej tyre qëllon në një largësi të afërt për gati 1 metër persona të tjerë të plagosur që ndoshta ishin të gjallë për t'i vrarë me kalash, ndërkohë që bënte rikoshet gjithë fishekët. Pra nuk kishin asnjë njohuri minimale mbi përdorimin e armëve në objekte, të mbyllura, në këto gjëra. Prandaj mbetet e dyshim çështja e marrës përsipër të ISIS-it ose të ISIS-it nga ana e këta personave. Atë pse ndodhi kjo? Pse e ka marrë përsipër Shteti Islamik? Shiko, unë nuk do që Shteti Islamik tashmë ka përfunduar dhe Shteti Islamik ka pothuajse një vit e ca, dy vjet, i cili pothuajse është jo ekzistent, edhe atje ku ishte themeluar, jo më në gjithë pjesë të dhe ata janë hedhur në këtë aspektin që të marrin përsipër çdo gjë që ndodh diku. Për të faktorizuar ndoshta? Absolutisht mendoj që është për të faktorizuar nga ana e tyre, por ata nuk kanë pasur asnjë dieni zakonisht, po të shohim deklarimin e parë të Shtetit Islamik për veprimet që ata kanë bërë të njëjta në vende ndryshme, ata kanë deklaruar emrat e personave që kanë marrë, emrin e pra pseudonimin e luftës që këta persona kanë pasur dhe një background të shkurtër të këtyre personave, pra ku kanë qenë të afiluar, kujt njësi të ISIS-it kanë përkatur. Në këtë radhë ISIS-i nuk nxorri asnjë, pra as emrat personave, as pseudonimet e tyre, as se kujt njësi të ISIS-it i përkistin, me fjalë asnjë gjë tjetër. Pra është thjesht kanë shfrytzuar një situatë për të marrë përsipër për treguar që sikur ata janë ringjallur sërish, po në vërtetë ISIS-i ka marrë fund. Po kush mund ta ketë kryer këtë sulm? Ku gjitha dyshimet ku të çojnë? Aktualisht dyshimet shojnë në Ukrainë. Pra ka një lidhje të shumë interesante. Me datë 28 shkurt të vitit të këtij viti, Viktoria Nuland, zëvendës sekretarja e shtetit, bën një deklaratë publike ku thotë që shumë shpejt Putini do të përballet me një surprizë të pakëndshme. Dhe një javë pas kësaj, me datë 5, ajo largohet totalisht nga politika amerikane, pra jep dorëheqjen duke dalë në pension edhe pse është 61 vjeçë, pra nuk i ka mbushur moshën e pensionit. Pastaj me 2 ditë më mbrapa, me datë 7 mars, ambasada amerikane në Moskë dëshon një deklaratë publike ku i bën sipër gjithë qytetarëve amerikanë që të qëndrojnë larg vendeve ku ka grumbullime, kryesisht koncerte. Pra pa dhënë një shpjegim se cila ishte arsyeja ose diçka tjetër. Dhe ndërkohë që nuk ndodhi me 7 mars, po ndodhi me datë 24 mars, diçka e tillë në një koncert siç ishte parashikuar. Pra, kanë ngjarje që po ti lidhesh me njëra tjetrën në aspektin e sigurisë, të bësh analizën tregon që kanë pasur dieni më përpara për një ngjarje të tillë. Dhe fakti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës me një herë, pra John Kirby doli në zëdhën si shpisbar, doli me njëherë në momentin që pra gjysëmore pas po e ka edhur poshtë për fshirjen e Ukrajinës, edhe vetë Ukrajina e ka mohuar me shumë forcë për fshirjen në këtë atentat. Këtu është gjithë ajo çështja që mbetet për dyshuar, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjysëmore pasi ndodhi atentati. Pra gjysëmore pasi ndodhi ky lloj sulmi, ato deklaronin që e ka bërë ISIS-i dhe jo Ukraina. Pra është diçka që në të tilla rrethana, në të tilla ngjarje të shtyn të dyshosh për këto gjëra, pavarësisht se edhe fakti që personat po drejtoheshin drejt Ukrainës, pra persona që vinin nga Tajikistan, pa e njohur terrenin, për të larguar në drejtim Ukrainës në një territor
ku aktualisht ka pasur luftime, pra në zonën e Belgorodit gjatë gjithë këtij muaj, ka pasur luftime të ashpra midis dy apale, pasi forcat ukrainase shpesh kanë hyrë në territorin rus, pra ka pasur dhe ishte një territor pothuajse i mbushur dhe kontrolluar, të tregon që kanë pasur një lidhje diku për të kaluar ose ju urdhëron një dritare e sigurt për të kaluar në kufi. Dhe pastaj për t'i përdorur sipas nevoja më pas, që unë mendoj që do të kalonin në Ukrainë, do të merreshin nga shërbimet sekrete ukrainase, se do t'i dorëzoheshin amerikanëve, të cilët më pas do t'i përdorin për shkëmbime me qytetarët e tyre në shtetin e Rusisë, pasi Rusia ka qytetar amerikan ndaluar, do të përdorin në këtë mënyrë. Pasi shkëmbimi i cili do ndodhte me Navalni vdiq dhe ky shkëmbim që do ndodhte për këtë arsye, po mund të ndodhte në këtë rast. Por gjithsesi mediat shkruajnë se ka patur një lloj informacioni, pra ka patur një lloj alerti për rrezikun islamist në Rusi, gjë që është injoruar nga Rusia. Po, pavarësisht unë shoh këtë e thon këto mediat perëndimore, pra fakti që është bërë një tillë, fakti që është nxitur për të bërë si gjë islamike, është qëllon për të ngritur në Rusi sërish problemin islamik, cilin ka pasur me Çeçeninë dikur, pra për të krijuar, për ta shtyrë Rusinë aktualisht drejt një vendimare, drejt një veprimi kundër islamizmit. Po ndërkohë, pavarësisht se e ka marrë Sisi përsipër, veprimet e tyre nuk kishin bënë fare me islamin, pasi ata kanë goditur çdo lloj personi, pra edhe nga deklaratat e tyre fillestare, nga ato që shef në internet që kanë arritur të dalin nëpërmjet Telegramit e këto gjëra, thonë që ishin paguar thjesht për të vrarë njerëz, pra pa marr parasysh se çfarë ishin, pra nuk ja, kemi lla. Bëj fjalë për një sallë të mbushur me qytetarë të krishterë. Absolutisht, po kishte edhe musliman. Pra nuk mund ta përcaktosh se kush janë, pra kudo që të hysh sot në çfarëdo lloj salle në të gjithë vendet e Evropës, në të gjithë vendet e botës, mund të përcaktosh dot se me kë ketë bësh, pra nuk i dallon dot, njerëzit nuk dallohen se kujt feje janë. Si duhet provokonte në këtë mënyrë Ukraina dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Mendoj për të krijuar këtë idash, e para është për të krijuar idenë Rusisë që kjo është një luftë islamike, pra brenda për brenda, por ngjallet problemi islamik në Rusi, siç e ka pasur dikur më përpara me Çeçeninë, dhe një veprim i fuqishëm i Rusisë kundër rrjeteve islamike, kundër xhamive, kundër kundër islamit, kundër çka do të bënte një thyrje midis Rusisë dhe Çeçenisë, e cila tashmë ka forca dhe duhet të themi një që forcat kryesore, të cilat kanë luftuar në zonën e Belgorodit gjithë këtë muaj, janë forcat çeçene, ato që kanë mbrojtur kufirin rus. Dhe do të thyen tek, pra do të bënte një tërheqje të forcave çeçene, do të krijonte një problem plus për të krijuar edhe idenë asaj që shiko çfarë po bëjnë islamikët, sepse pothuajse në botën perëndimore 90% e njerëzve nuk e kanë idenë dhe nuk e bëjnë dot dallimin midis ISIS-it, talebanëve dhe muslimanëve. Pra mendoj se gjithë muslimanët janë taleban, gjithë muslimanët janë ISIS, dhe kjo do të krijonte idenë që atëherë edhe ajo çfarë po bën Izraeli në Gaza është shumë e drejtë, po është e drejtë, po vret muslimanët se shih çfarë bëjnë muslimanët. E kuptoj. Si ke parë deklaratat e Macron për të ndërhyrë me forca ushtarake në Rusi, pavarësisht se ka hasur në rezistencën e kancelarit gjerman Scholz, gjithashtu edhe në rezistencën e Spanjës? Deklaratat e Macronit janë pak të çuditshme, por në aspektin politik unë mendoj që po luhet një lojë politike midis tyre, pra si kjo deklaratë e Macronit pasohet me deklaratën e Shtetit Bashkuar Amerikës, që thotë që nuk jemi kundër vendosjes së trupave europiane. Pra ne nuk do vendosim trupa, por europianët mund të vendosin trupa, ne nuk jemi kundër kësaj. Dhe mendoj se është një lojë diplomatike e Evropës dhe Shtetit Bashkuar Amerikës, pra për të çuar forcat për t'i afruar drejt kufirit. Unë nuk besoj që ato do të hynë në Ukrainë. Pasi çdo lloj hyrje e tyre në Ukrainë do të thoshte përplasje direkte me Rusinë, pasi patjetër. E Rusia ka deklaruar që në rast se do të vendosen forcat ukraina, forcat franceze ose forcat tjera të NATO-s, të vendeve tjera të NATO-s në Ukrainë do të jenë objektiv primar i joni. Në këtë aspekt pra do të kishim mirë përplasje, por kjo ju intereson Shtetet Bashkuara të Amerikës në mënyrë që të acarohet situata në këtë mënyrë. Forca të vinë deri afërsisht të kufirit, ato forca, pra forca polake, forca ukrainë, forca franceze, rumune, bulgare, cilët po thonë janë këto shtete që kanë thënë që po ne mund të çojmë forca. Sepse edhe Polonia ka reaguar ashpër ndaj Rusisë ditët e fundit. Por ama do të themi një gjë që Polonia, Rumania janë shtete cilat kanë interesat e tyre në Ukrainë. Sepse Polonia pretendon Galicjan, rumunët pretendojnë Odesën, pra janë shtete të cilat kanë edhe pretendime territoriale ndaj Ukrainës. Prandaj janë të interesuara shumë që në rast se do ndodhte një koalicion i tjerë, ato të çonin forca në këto territore, që nesër çfarëdo që të ndodhte, këto territore të mund t'i merrnin dhe t'i aneksonin, siç i kanë pretenduar që kanë detyrat. Por qëllimi i kësaj mendoj që në momentin që ta acaroj situata, do të thotë atëherë ndërhyn Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në ndërhyrjen e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe rusët ndalin luftimet, edhe Ukrainë edhe europianët nuk hynë, dhe këtë paraqet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra duke qenë se jemi në një fushatë elektorale, në një vit zgjedhor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ju duhet të paraqesni një fitore.
Dhe fitore do ishte që shiko, neve parandaluam luftën e tretë botërore sepse kjo mund të shkonte drejt një përplasje dhe neve arritëm të ndalojmë së bashku me Ukrainën dhe me vendet evropiane, të cilat ndaluam të hynin në Ukrainë, arritëm të ndalojmë përparimin e rusëve, pra do ndalet, do arrihet një paqe, mund të themi jo permanente, sepse normalisht nuk mund të ketë paqe përkohshme, po një paqe përkohshme e cila do të interesonte establishmentit politik aktualisht në Amerikë për fitoren e zgjedhjeve, pra për ta paraqitur në çdo moment si një fitore të madhe. Duket si një plan i parealizueshëm ky, zoti Goxha, duke marrë parasysh rezistencën e gjermanëve, të spanjollëve. Po nuk ka nevojë që gjermanët të shkojnë, pra mjafton që francezët të çojnë 3-4 mijë forca në kufi. Gjithashtu edhe polakët ta angazhojnë disa forca në kufi. Do të harrojmë që konsiderohet si misioni i kryer, domethënë. Absolutisht, mos harrojmë që para një viti Polonia ka nënshkruar një marrëveshje me Ukrainën. Ka një marrëveshje jo të mbrojtjes, por ka një marrëveshje për përdorimin e policisë dhe të gjykatësve, të administratës polake në territorin Ukrainës, në territorin perëndimor të Ukrainës, pra në qytetin e Lvivit, në këtë që quhet si Galicia. Por akoma, pra është firmosur si marrëveshje, por nuk është implementuar akoma si marrëveshje. E kuptoj. Do të kaloj në një tjetër ngjarje. Do të kthehemi 25 vite pas, dje është përkujtuar 25 vjetori i fillimit të bombardimeve të NATO-s ndaj Serbisë. Si do ta kujtoni atë kohë, zoti Goxhaj? Bombardimet kanë filluar në darkë, në orat 8 të darkës, më sa më vonë. Goditja e parë ka qenë baza ushtarake e serbe në Prishtinë. Ka qenë në hyrjet e Prishtinës, ajo që tashmë është kazerma e FSK-s Adem Jashari. Ajo ka qenë kazerma ushtarake e Serbisë, është goditur ajo me një raketë. Dhe pastaj goditjet e tjera kanë qenë përpothuajse 20 ditë, pa 18 deri 20 ditë, të gjitha goditjet kanë qenë në territorin e Republikës së Serbisë dhe jo në territorin e Kosovës, për arsye të motit të keq që kishte atëherë dhe ishte e pamundur që avionët të zbrisnin në lartësinë 5000 metra, pasi ishte mot i keq, kishte rre dhe nuk mund të përcaktonin objektivat dhe të shikonin objektivat. Për këtë arsye në atë kohë u desh edhe ndërhyrja e shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës, në një kontakt direkt me kërkesë të NATO-s, me komandën e NATO-s në Bruksel për të dhënë objektivat. Pra ishte ushtria shqiptare e Kosovës ajo që jepte objektivat në terren, po thuajse çdo 2-3 orë shtabi të NATO-s se ku ndodheshin forcat serbe, posenimin e tyre, rrugët e tyre të logjistikës, veprimtaritë e tyre të logjistikës dhe të gjitha tjera çfarë ata kërkonin. Ju ku gjendeshit në atë kohë, në Shqipëri apo në Kosovë? Në fillimin e këtyre kemi qenë në Pashtrik. Duhet të kemi një gjë parasysh që nga 38.000 fluturime për 78 ditë, pra 78 ditë bombardime, u bën 38.000 fluturime nga avionët e NATO-s në territorin e Kosovës dhe të Serbisë. Nga këto 38.000 fluturime, vetëm 5.100 fluturime janë kryer mbi Kosovë dhe bombardime janë kryer mbi Kosovë. Pjesa tjetër është kryer gjithë mbi Serbi. Pra, qëllimi i gjithë kësaj bombardimit NATO-s ishte një presion politik, pra qëllimi ishte të arritej një presion politik dhe psikologjik ndaj Rusisë që ajo të kapitullonte. Dhe jo një gjunjëzim nga ana ushtarake, parsi vetëm këto bombardime nuk mund të sillin një gjunjëzim nga ana ushtarake të forcave serbe. Do doja t'ju bëja një pyetje personale. Pse vendoset të bëheshit luftëtar në atë konflikt? Shiko, ishte vokacion, çfarë ju bëri? Jo, nuk ka të bëjë me vokacion, ka të bëjë me lidhjet e mëparshme që kemi pasur, pra me lidhjet e mëparshme që kemi pasur me ish pjesëtar të ushtrisë shqiptare të Kosovës në atë kohë, me anëtar shtabit përgjithshëm, plus edhe detyra ime, unë isha oficer në ushtrinë shqiptare, pra isha i përkisja kësaj gjë, pra i përkisja anës ushtarake, nuk është se lashtë isha piktor ose isha mësues matematikës diku tjetër dhe do ta lija atë dhe do shkoja atëherë mund të thoshim që okay, kisha një vokacion për ta, por duke qenë se vija nga ushtria, pra kisha një background ushtarak, ishte më e mundshme mundësia, pra më e lartë mundësia për të bërë pjesë e një lufte se sa të vish nga jeta civile. Pjesa më e madhe e drejtuesve të UÇK sot ndodhet në Hagë, zoti Goxhaj. A keni kontakte ju me ta? Jo, me ta që janë në Hagë nuk kemi asnjë kontakt, për arsye se kontaktet tyre janë të limituara, ata kanë kontakte vetëm me familjarët e tyre, me personat veçantë të cilët mund të shkojnë në takime, pra kanë leje për të vakt në takime, pas tashmë edhe takimet e tyre janë reduktuar, më përpara mund të shkonte gjithkush, por edhe në rast se do shkoje duhet të aplikoje te zyrat e prokurorisë speciale dhe gjykatës speciale në Kosovë, të miratonin ata emrin dhe pastaj mund të shkoje për takim. Pa takimin me ta është i pamundshëm sot për sot, edhe komunikimi me ta është i pamundshëm. Nëpërmjet vetëm nëpërmjet familjarëve. Si mendon që do të shkojë çështja e tyre? Duke parë se si ka shkuar edhe çështja e parë pra dënimit Salim Mustafës, cili është dënuar totalisht në mënyrë
arbitrare, pra me dëshmitar të rrem, edhe tashmë kemi parë në procesin që po thuaj se shumica dëshmitarve janë të rrem në aspektin që nuk kanë qenë pjesëpara, pra nuk din as gjë çfarë ka ndodhur dhe po dalin më thonë që unë s'kam qenë prezent, po më ka thënë. Pra në këtë moment dikush që thotë s'kam qenë prezent, nuk ka thënë, dëshmia e tij është e rreme. Pra në këtë aspekt është e rreme në aspektin ligjor, por duke parë vendimin e mëparshëm për dënimin e Salim Mustafës në të njëjtën mënyrë me dëshmitar të rrem, unë mendoj që kjo gjykatë shkruajtur ka stile për të dënuar, pra për të bërë atë të cilën gjykata ndërkombëtare Hagës nuk e bëri dot. Pra duhet kemi një gjë parasysh. Përpara se të ngrihej kjo gjykatë në vitin 2011 ka pasur një task force të ngritur nga gjykata ndërkombëtare e Hagës, e cila i përket OKB-s dhe ka bër investigim për 2 vjet për këto akuza për të cilat akuzohen ta pjesëtarë të ushtrimtarëve të Kosovës. Dhe pas 2 vjetësh ajo deklaroi që nuk ka fakte dhe prova të mjaftueshme për të ngritur akuza, pra nga ana gjykatës ndërkombëtare. Dhe tashmë ato gjëra, ato hetime që janë bërë atëherë po përdoren sot në këtë gjykatën speciale për të dënuar këta persona. Pra kur njëra gjykatë ka thënë që s'ka fakte të mjaftueshme, që tjetra po i dënon me ato dokumenta të cilët ata në fund i kanë vullosur me s'ka fakte të mjaftueshme. Prandaj mendoj që është e paramenduar e gjithë kjo për t'i dënuar dhe për t'i mbajtur nëpër burgje për të shuar atë emrin e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Zoti Goxhaj, para 2 ditësh janë parë lëvizje të forcave serbe fare pranë kufirit me Kosovën. Këto pamje janë publikuar dhe nga kryeministri Albin Kurti. A është ky një provokim, le të themi, nga serbët apo fshihet diçka tjetër pas saj që ne ende nuk kemi arritur dot ta kuptojmë? Jo, nuk ka as provokim, as nuk besoj që fshihet diçka tjetër, për arsye se këto i përkasen këtyre forcave të gjandarmerisë dhe të ushtrisë serbe, për që sasi prej 4.800 forcash, cilat janë zështrirë në gjithë kufirin për 370 km, janë të vendosur atje në disa pika në 28, në pra, dhe këto forca lëvizin në kontrolin e kufirit, dhe nuk mund të ta merrja si provokim. Pra është e njëjta gjë sikur neve të themi sot që pse po lëvizin forcat greke në kufirin me Shqipërinë. Jo, për shkak të afërsisë, këto manovra janë kryer shumë pranë kufirit dhe më pas janë larguar. Pra ka patur një stepje. Nëse ishte diçka normale, pse do të stepeshin? Shiko, ajo varet në ata duke aktualisht Serbia është duke bërë një lloj stërvitje ushtarake. E cila përfshin edhe këto terrene në afërsitë të kufirit me Kosovën. Por duhet kemi një parasysh që nuk ka një ndalesë as nga ana e NATO-s, sepse ndalesa ka qenë në 5 vitet e para pas marrimit të luftës, pra në marrëveshjen e Kumanovës në vitin 1999, ka qenë pjesë e marrëveshjes që për 5 vjet një zonë prej 5 kilometrash, pra nga kufiri me Kosovën deri në brendësitë të Serbisë, 5 kilometra do të ishte një zonë ku ushtria serbe nuk duhet të vendose, nuk duhet të vinte, nuk duhet të shkonte aktivitete ushtarake diçka, dhe për 5 vjet ata kanë respektuar. Ky 5 vjet mbaroi dhe tashmë ata mund vinë deri në kufi, pasi ky është territori gjithë i tyre. Siç e thash, është e njëjta gjë sikur themi neve sot që pse ushtria greke po bën manovra dhe po afrohet drejt kufirit me Shqipërinë dhe quajnë provokim. Nuk mund ta quajnë provokim për arsye se është për territorin. Pra janë manovra krejt normale. Janë manovra krejt normale, normalisht duhet t'i shohim me vigjilencë. Por nuk kemi çfarë. Po a ekziston mundësia e sulmeve të ngjashme me atë të Banskës? Pra mund të përsëritet 24 shtatori? Po, 2023-shit? Unë besoj që po, mundësia për sulme si ato të Banskës do të ketë. Mendoj që mund të përsëriten në të ardhmen, jo në nivelin e Banskës, pra jo në atë nivel kaq të madh, do të jenë më të vogla, por ato do të ekzistojnë dhe serbët e kanë treguar me Banskën që duan të krijojnë idenë që duke bërë të tilla sulme të krijojnë idenë sikur serbët në Kosovë po vetë organizohen. Ndërkohë që janë grupe të ardhura nga Serbia, të financuara, të trajnuara nga Serbia dhe të nxitura nga Serbia. Dhe besoj që do të ketë kështu veprime të vogla, të tilla për të krijuar këtë ide. Për të krijuar një lloj destabiliteti, le të themi. Unë nuk besoj që do arrin të krijojnë destabilitet kushtetues, pra ta destabilizojnë nga ana rendin kushtetues të Kosovës, këto veprime të vogla, pasi do të jenë të limituara në zonat vetëm ku janë të banuara me serb, dhe këto zonat banuara me serb janë pjesërisht në zonën e kufirit, pra në veriu dhe në pjesën veri lindore, vetëm kufi, dhe janë larg qendrave të banuara me shqiptarë, kështu që do të mbeten të izoluara, nuk do të mund të shkaktojnë atë çfarë mendojnë serbët që do shkaktojnë, por gjithnjë do të ketë për shkaktuar këto problemet për treguar komitetin ndërkombëtar që shihin, nuk jemi ne, po janë serbët në Kosovë, të cilët po mundohen të organizohen, janë kundër qeverisë, janë kundër shqiptarëve, pra duan ta mbajnë sinjale ide dhe ta përdorin edhe për nevojat e tyre dhe kapital të tyre politik brenda në Serbi, për thënë që ja, shikon, ne do ndihmojmë gjithnjë serbët në Kosovë, nuk do ta njohim kur Kosovën e gjëra të tilla. Ju falenderoj shumë për gjithë opinionet që ndatë me ne, zoti Goxhaj. Kënaqësi t'ju kisha në emision. Faleminderit edhe juve. Çdo ditë. Ditë mbar. Publicitet. Gazetari Poli Hoxha nga Alfa Press do tjetë me mua në këto momente, në një lidhje direkte Skype, gjithashtu edhe avokati Marin Suli. Mirë mëngjes dhe mirë se vini në
Breaking. Mirëmëngjes. Atëherë do doja ta nisja më një herë me arrestimin e ish kryebashkiakut të Imarës Jorgo Goros. Cili është opinioni juaj rreth këtij zhvillimi, zoti Hoxha? Po një zhvillim shumë i mirë, shumë pozitiv, duke patur parasysh që jo vetëm denoncimin e zotit Beleri, po gjithë denoncimet në media për atë zonë atje, për edhe unë si gazetari vjetër e di që është një nga zonat që vit pas viti është bërë më e lakmuara nga Tirana, nga oligarkë, nga njerëz pranë politikës, pranë pushtetit për të marrë prona, qoftë prona me status privat, qoftë me prona me status shtetëror, qoftë prona ende të pasgjidhura në përgjykata apo në prokurorira, me shpikjen e investimeve strategjike. Nuk duhet të harrojmë domethënë që hipoteka e asaj zone vetëm nuk numërohen sa drejtor ka ndryshuar e sa janë arrestuar pikërisht për këtë gjë. Kështu që patjetër që dhe bashkia, patjetër që dhe bashkitë, sepse ka patur një kështu që unë kam qenë kundra, do më thënë, kur flitej për rolin e kryetarit të bashkis, po patjetër ka rol kryetari bashkis, sepse për para se të ndërtosh, për para se një teritor ose një pront, duhet patjetër të regjistrohet dhe të kaloj në bashkis, si që ishte dhe ky rasti i investitorit Gaci. Kështu që është një lajm jashtëzakonisht i mirë publik, por është edhe një lajm shumë i mirë që tregon që SPAK nuk i ka veshët me dyll, do të thënë nuk pyet se vjen denoncimi nga vetë subjekti i tij të cilin e ka arrestuar nga qelia apo nga tjetër kundër etj. Kështu që është lajm shumë i mirë dhe un bëj thirrje që të thellohet çështja e Imarës. SPAK Viles Madje duhet të ngrejë një grup pune. Mendoj sepse aty nuk është vetëm ky rasti i zotit Gaci, aty ka një pleksje të tmerrshme, domethënë të mënyrës se si grabitet apo mashtrohen banorët e tjerë etj. Me pronën qoftë shtetërore, qoftë private. Po, zoti Suli, duke qenë se ky është një denoncim që është bërë nga zoti Beleri, ju si e shihni këtë zhvillim? Po, në rafshin personal nuk ka se si askush, as unë, as zoti Beleri dhe askush të ju të uroj që të futet në burg një mariot njërë. Kjo është pa diskutushme. Në rafshin politik, pastaj sigurisht që situata është tepër e rënd, ashtu si tha zoti Hoxha, kjo është vetëm majë e icebergut, sepse e bëm kalzimin e bëri zoti Beleri dhe u bë publike dhe u bë e madhe. Sigurisht që SPAK-u po është në vazhden e veprimeve me regji, sepse po të shikoni dinamikën e ngjarjeve, kallëzimi i zotit Beleri është bërë diku në shtator, mos gabojë me datat, dhe SPAK-u funksionoi me agjendën e kryeministrit të vendit. Pasi u rrëzua kërkesa në kushtetuese, këtë e keni thënë në një deklaratë që keni bërë ditën e djeshme, zoti Suli. Jo vetëm kaq, i dha kohë kryeministrit që zvendësoi prefektin që vuri pasin lidhje me qarkun e Vlorës, e mori e uazoi nga Gjirokastra. E keni fjalën për zotin Tavo? Po, pa tjetër për zotin Tavo, qka do të thot që SPAK-u funksionon me regji. Edhe një detaj tjetër, po të vinire, zoti Goro akuzohet sot për shpërdorim detyre, dhe po përpiqen si e si të shpëtojnë zonjën Gjaçka dhe zotin Gaci. Nuk është asnjëri në listën e të ndaluarve, edhe tek ajo prona që pretendohet se ka konfiskuar apo sekuestruar SPAK-u i vini qa emri të doj, sot që flasin po të dërgoni një kamerë vazhdojë ndërtohet. Qka do të thot që zoti Goro po e përdorin si limoni shtrydhur dhe po e përdorin si kokë turku për të shplarë gojën për çështjen Beleri. Dhe zoti Rama ka funksionuar e ka SPAK-un si sekretari personale. Zvëndsoj prefektin, arestoj zotin Goro, tani nga informacionet që ne kemi, do shkeli ligjin për pushtetin lokal, do t'ja eqit drejtën dhe kompetencën në kryetarve dhe këshillit bashkiak dhe do e mëroj prefektin. Duke i quajtur situatën i marë një gjëndje të fatkejsis natyrore, si kur ka rënë tërmet, si kur është përmbytur, apo si kur ka rënë zjarë, që ka përbër një skandal në 2024. Zoti Hoxha, si me ndoni se do të funksionoj, duke qënë se ne sot kemi një kryetar bashkijet të zgjedhur, i cili ndodhet në qeli, gjithashtu kemi dhe një kryetar që ishte në detyr,
por që prap ndodhet në qeli. A duhet që Jorgo Goro të jap dorëheqjen ose të hiqet mandati nga Këshilli Bashkiak e më pas të caktohet? Ai nuk ka mandat, është sipas. Po si do funksionojë? Nuk ka më mandat. Nuk ka mandat ai, nuk ka mandat. Atë Këshilli Bashkiak si do ishte në detyrë rende? Këshilli Bashkiak duhet të mblidhet, çfarë duhet të bëjë? Shteroj Fiori, dua të bëj një replikë të vogël, domethënë se s'është vetëm e Marinit, është e shikoj nga gjithë opozita. Po të ishim në një situatë tjetër hipotetike, për shembull, dhe të flisnim në një situatë tjetër, të thoshim çfarë po bëhet me denoncimin e Belerit, Spaku urdhërohet nga Rama, nuk e lejon arrestimin. Domethënë, është Spaku i shkretë, është bërë si puna e saj. Hip se të vrava, zbrit se të vrava. Keq ta arrestoi pasi e denoncon zoti Beleri, domethënë kështu nga ana politikisht, po mund ta denoncoj. E kanë me kohën, po komentoj vetëm kohën kur është kryer arrestimi zoti Suli. Po pikërisht, pra tani koha. Koha tani dhe kjo tjetra është me regji urdhërohet nga Edi Rama. Tani le të bëjmë ushtrim logjik o Fiori. Tash Edi Rama që kontrolloi ka dhe urdhëroi ka Spakun. Dhe urdhëroi ka Spakun. Ndihet më komod me bashkëpunëtorët në burg apo me bashkëpunëtorët, pse si urdhëron që mos i fut në burg, ndiqin në gjendje të lirë ose mos i hiq parë ose bllokohet. Zoti Hoxha, nuk dua t'ju ndërpres, por ama që janë hedhur hipoteza se zoti Goro është arrestuar për të vendosur një lloj baraspeshe. Besoj edhe ju i keni dëgjuar këto lajme, i keni parë, i keni dëgjuar. Se sa qëndron pastaj, kjo hipotezë, këto do ta diskutojmë tani. Jo, kjo po ta trajtojmë politikisht. Po ta trajtojmë politikisht, qoftë Spaku merret me politikë, unë e di se s'merret Spaku me politikë. Sepse ç'më duhet mua se nga cili krah është njeriu që ka shpërdoruar detyrën? Apo ai ka shpërdoruar detyrën, ai pranoi ta. Ky duhet të shkojë ky gjykundi? Ky zotri. Jo, nuk është kështu, jo. Ky zotri që ka futur një tokë me dokumenta të falsifikuara, ja ka kaluar, ja ka mbivendosur shtetërore etj., se janë dy toka nga. A duhet të përgjigjet ky njeri? Keq të përgjigjet, keq të mos përgjigjet. E para, e dyta. Se vetëm rast. Komentoj vetëm kohën. Po pra, kohën ku janë kryer veprimet. Po jo pra se ta thosë. Jo, në moment sikur për një rast, le që opozita e ka kthyer në kaos këtë. Dhe di çfarë po bën këta. Me Marini po merret vetëm me Belerin, po të shikosh pjesën tjetër të Berishës, për çdo lloj arrestimi, u arrestua për këtë që të shpëtoi ky, u arrestua për këtë që të shpëtoi ai. E ndjekin Ahmetin që të shpëtoi ai. Dhe di çfarë po bën këta. Këta tani, këta në mbrojtje të kauzës së vet, që janë në të drejtën e tyre, po i nxjerrin gjithë kundërshtarët e tyre, po i nxjerrin të përndjekur politik me Fiori, e kupton? Domethënë, në momentin që thua ti Spaku është nën urdhrat e Edi Ramës, funksionon me regjitë e Edi Ramës, Edi Rama është kryetari i PS-s, është kryeministër, urdhëron ka drejtësim. Në këtë moment çdo njeri nga Ahmetaj, nga të gjithë e gjithë, do më thëmë për të shpëtuar Sali Berisha veten, Ilir Meta veten, Beleri veten, edhe gjithë të tjere që janë ashtu, na dalin të përndjekur politik me logikën e këtyre. Do më thëmë, çdo gjë duhet politizuar. Dhe ushtrimi tjetër logik, imaginoj një anije, Fiori, me kapiten, që është Edi Rama, anija që shkruan Rilindja e madhe. Dhe tani, si pas logikës e këtyre, kapiteni na ka marrë një dalt, na ka marrë dhe një vare, dhe hap vrima në anijen e ti, që të shpëtoj kabinën. Po si më përti duka hapur vrima ti po mbyta një në tënde, se ke 31, nuk është vetëm Zoti Goro dhe Zoti Beleri. Ke 31 kryetar bashkish, ose në ndjekje penale, ose të arestuar, etjere. Gjithë pushtetin lokal, ke pastaj ministra, zëndëskryminin, njësër etjere. Këto janë vrimat që ja hapka kjo anije së vetë, me që pas ka Spaku në dorë, që të shpëtoj kabinën. Po kabina është në anije. A i vetë është kapiteni anijes, është në anije. Sa më shumë vrima t'i apen anijes së mbi ngarkuar me korrupsion, aq më e afërt është dita edhe për kapitenin e anijes që të mbytet. Kaq e thjesht është, si kështu. Kurse ajo puna e kryetarit, normalisht duhet të shpallen zgjedhjet të parakoshme shumë shpejt. Derisa të bëhen zgjedhjet, si do funksionojë? Pra mblidhet, si funksionon zoti Sulje? Mblidhet Këshilli Bashkiak dhe caktohet nën kryetari të drejtojë deri? Jo, të rishem, një lapsus, deri sa të mbaroj procesi, përfundimisht procesi zotit Beleri. Pastaj, do mësën, kur ngeret vakant, aty Këshilli Bashkiak me nën kryetarin, si që ka patur dhe historit të tjera.
Si do funksionoj? Çfarë do ndodh? Ligji neni 61 i ligjit për pushtetin lokal është shumë i qartë. Në rastin kur krijohet vakanca e kryetarit në detyrë, ligji thotë mblidhet Këshilli Bashkiak dhe zgjedh një nga dy nën kryetarët, me që Imara ka dy në këtë rast. Kur ka një është automatikisht nën kryetari që ushtron detyrën e kryetarit për 6 muaj. Në qoftë se nën kryetari nuk e pranon ose nën kryetarët nuk e pranojnë detyrën, Këshilli Bashkiak mblidhet dhe zgjedh një nga anëtarët e vet për të kryer detyrat e kryetarit. Është pika 5 dhe pika 6 e nenit 61 të ligjit për pushtetin lokal, për pushtetin vendor. Kjo është taksative dhe kjo do zbatuar ligji, nuk ka asnjë gjë të çuditshme në këtë rast. Sepse ky rasti është rasti që u arrestua kryetari në detyrë, mund të ndodhi një fatkeqësi që të humbasi jetën ose ligji ka parashikuar dhe lajthitjen mendore të zgjedhurit në detyrë, të zgjedhurit vendor. Për të vazhduar aty ku e la zoti Oda, nuk është se ka marrë daltën kryeministri dhe po hap gropa në varkën e vet. Gropat po ja hapin të gjithë këta dhe kryeministri në varësi të madhësisë së gropës po përpiqet të mbylli njërin. Po ja hap spaku, po them unë, ju thoni po ja hap vet. Jo, s'po ja hap spaku, po ja hapim ne që po bëjmë kallëzimet. Zullume. Mos mendoni se zoti Goro e ka bërë zullumin për çështje vetë nga vetja e vet. E kanë urdhëruar se zoti Goro ka marrë telefon zonja Xhaçka, i ka thënë, "Ma falsifiko çik tokën e burrit se ashtu e ka marrë." Po pra, pa po pra dakord. Zonja Xhaçka e afërt. Po pra dakord. Po shiko çka po ndodh. Zoti Goro po e fusi në burg si limon të shtrydhur për shpërdorim detyre. Në fakt është vjedhje dhe korrupsion. Ka diferencë të madhe në kodin e procedurës penale njëra nga tjetra. Dhe po të ketë korrupsion dhe vjedhje, sot duhet ishin me mas aresti ose me mas strënguse edhe zoti Gaci dhe zonja Gjaçka. Po shpëton këta dy të mëdhej që i ka politikisht. Nuk e di. Po të shikosh kryeministri ka cakuar mbar me vete zonjën Gjaçka dhe ajo nuk është më asgjë. Ndërkohë zoti Goro vete areston duke pirë kafe pa lajmëruar, prap në të njëjtën mënyrë rëmbejnë. Nuk është se po mbroj zoti Goro se unë kam kundërshtar politik dhe nuk kam asgjë me të. Për çdo pronë të vjedhur ne kemi dhënë një premtim dhe kemi mbajtur fjalën, do denoncojmë dhe do bëjmë kallëzime penale për çdo, kurdo dhe për çdo. Priten arrestime të tjera në lidhje me këtë çështje? Nuk e di, unë jam përfaqësues i spakut. Ju si mendoni, zoti Hoxha, do të ketë arrestime të tjera? Vetë zoti Gaci, vetë zonja Gjaçka, vetë spaku ende nuk kanë dhënë një përgjigje që janë në hetim. Apo jo, po në dijenin time janë në hetim, pastaj se çfarë masë do merr. Tu ka edhe një gjë tjetër, meqë është rasti tipik i një ligji, të cilin unë e kam që kur ka dalë edhe tjerë dhe personalisht e kam investiguar, investitor dhe strategjik, e cila ka qenë një nga skemat më kriminale, do më thënë, për mënyrën për t'i marrë, se jo për investimet, investimet duhen e tjere tjere. Tani, që farë ndodhë? Ndodhë që një pjesë e kësaj pronës në Himar, në rastin konkret, kur është tjetërsuar, dërko ka qenë në prokurori nga pronarët, për pikërish për të gjë, për falsifikim, pavarësisht e pastaj, dhe pas, kur është dhem nga komiteti i investimeve, nga këshilli komiteti i investimeve strategjike, kur është dhënë kjo për si investim strategjik, kjo çështje ishte në prokurorinë e Vlorës. Dhe këtu po janë dakord që spaku duhet thelloj hetime, po marrim këtë rast, se pastaj po ka ishte edhe prokurori i Vlorës në burg sot. Kush është kryetar? Ky kryetari i Komitetit të Investimeve Strategjike duhet marrë urgjentisht sepse ka dhënë dhe gjithë komisioni aty ka dhënë një investim strategjik për një pronë e cila ishte e denoncuar në prokurori për falsifikim dhe për marrje. Do të thënë rritet më lart. Tu ngrihet më lart sepse këta janë palë, Gaci me Gjaçkën po. Gjaçka akoma ka imunitet, pavarësisht se gjykata kushtetuese tha është skandal që parlamenti po e shtynë. Këtu është Edi Rama. Këto ka në dorë Edi Rama. Kemi një shkëputje të audios. Poli, të lutem, shikoj pak lidhjen, kemi një shkëputje të audios. Vazhdojmë me Marinin, sa po të sistemohet audio e Polit. Po, Marin? Po, pra, për të vazhduar aty ku e la zoti Hoxha, kjo çështje është mbyllur një në prokurorinë e Vlorës dhe ka zëra që dole në televizor, që zoti Goro ditën që u arestua ka qenë me një nga prokurorët e Vlorës. Çdo një zgjedhur vendor që ka humbur zgjedhje të pi kafe me një nga prokurorët e qytetit.
Ma thoni pak logjikën, e kuptoni që këtu është një skandal i vërtet, këtu rinë të gjithë me njëri tjetri dhe vjedhin ditën në diell, dhe çfarë shpëton, shpëton se bëhet publike nga opozita, qoftë edhe lokale që jemi ne në një vendi, sot në ndjekje penale ose të paktën e hetim në KLP, duhet ishte prokurori i Vlorës, që pati gjitha dokumentat e falsifikuara dhe nuk hapi asnjë çështje. Sot nuk duhet ishte vetëm zoti Goro në burg, sot duhet ishte Artan Gaci dhe zonja Gjaçka, pa diskutim që po, sepse unë jam i bindur që e kanë marrë ata në telefon zotin Goro. Nuk i lindi në shpirt Djeg Goro si të vendet falsifikonte 10.000 metra katror. E urdruan ata dhe duke qënë se janë përfaqësues më të mëdhenj politik se zoti Goro, ka qenë i detyruar ta bëjë ai. Dhe nuk është përdorim detyre, është vjedhje ditën në diell. Ka patur reagime të shumta nga shtypi... Nuk shpërdorohet detyra me vjedhje 10.000 metra katror, vjedhje 10.000 metra katror, 5.000 mere shtetit, 5.000 meren ati zotit Bonjaku. Vjen nga Greqia që punon tërë jetën dhe gjen tokën e vetë dhe të gjyshërve të rrethuar. Ky është skandali. Dhe ai zotria që kryetari komisionit të investimeve strategjike është vetë zoti Rama. Dhe një nga dokumentat që duhet për ta dhënë këtë është hipoteka e konfirmuar. Hipotekën e konfirmuar e kanë krejtësisht të falsifikuar. Vetëm letra e bardhës e originale. Po këtu jemi dakord. Pikërisht pra. Dhe do shtoj edhe këtë tjetër. Çfarë ka në dorë Tirana? Më fal një gjë. Pasi i dhan 10.000 metra katror, i dhan edhe kunatit amerikan për 35 vjet detin e Dërmiut, që të ishin komod, mos i cikte njeri. Se këta nuk kanë besim të asnjë jashtë shtëpis. Tani, Fiori, në këtë moment, atëra hapet, se po bëjmë ne prokurorin si gazetar. Atëra hapet ligji për analizën e fakteve. Jo, është në rregull fare. Hapet ligji për investime strategjike. Një nga pikat më kryesore të ligjit për investimet strategjike, investitorë strategjik, është që në qoftë se kjo kryhet mbi dokumenta që dyshohen ose vërtetohen, po dhe që dyshohen se janë të falsifikuara ose ka denoncim për këto, nuk jepet ose në qoftë është dhënë hiqet, e ka në ligj. Kështu që kjo çështje nuk ka mbaruar dhe këtu është pjesa, unë këtë po them. Kjo ti më shapur lojë e Diramës, ta thonë bën e Dirama. Çfarë interesi? Pse? Ky thotë ka marrë në telefon zoti Gaci. Jo, unë them e ka marrë Rama. Për këto gjëra të me Rama në telefon. Jo Gaci. Deri këtu shkoi unë, më shumë se këta. Por kjo nuk do të thotë të godasësh Spaku. Spaku duhet duar trokitur dhe duhet i bësh po presion pozitiv që të shkoj më lartë se Gorua. Se këtë e dimë që është më lartë se Gorua. Që Gorua ka qenë një mash, një leva tjerë. Dhe ka që tjeshtër. Dhe akor pra po Gorua po përpishën të shpëtojnë duke ndruar vepër penale. Shtypi Greke ka pasuruar gjërësisht lajmin e arestimit të Jorgo Goros. Po. Si i ke lexuar reagimet? Po ashtu si që kemi lexuar dhe ne në fakt, sepse është një deduksion shumë i thjesht logjik, që nuk mund të barazosh situatën me arestimin e një nga të tuve me që ka arestuar një nga kundështarët. Janë dy gjëra krejtë të ndryshme, njërin e mban në burg pa fakte, vetëm se të lanë nervat edhe se të mundi, tjetrin e keme presh në dorë, sepse e keme letra të falsifikuar. Zoti Beleri s'ka administruar kur pushtet, nuk i ke verifikuar për asnjë moment. Nuk mundet të skandalin juridik dhe gjyqësor me rastin Belej, me shkeljen flagrante dhe me prodhimin e dokumentat falsifikuar nga vetë gjykata dhe prokuroria, ti ta barazosh me një rast të një korupcioni me një ministër me një kryetar bashkie nga të tutë. Është e pa mundur politikisht, nuk ka për të funksionuar, nuk ka për të imbyllur gojen neve, opozitës, himariotve, edhe sigurisht shtetit grek sa herë i lindi e drejta që të flasi për shtetin ligjor dhe të drejtat e njeriut në komunitetin evropian. Flitet se me datë 15 prill, kryeministri shqiptar zoti Edi Rama do të udhtojë drejt Athinës në kuadër të një aktiviteti. A mund të themi që po shkojnë drejt normalizimit të raportet mes Shqipërisë dhe Greqisë? Po zoti Rama është qytetar i lirë i botës, i padënuar, mund të udhtojë kudo, po se fakti që zoti Rama është në Athinë,
Zotë thotë janë shtensionuar marrëdhënie, nuk është çështje e qefit të Zotit Rama dhe Micotakis. Jo, ne mund të ishte evidente që marrëdhëniet janë të tensionuara për shkak të Për shkak të asaj që bëri Zoti Rama. Rastit të Zotit Beleri, kështu që ndaj do doja ta komentonim si e sheh këtë udhtim të Ramës nëse do të shkojë vërtet në Athinë më 15 prill. Po prapo, kjo është diferenca e një shteti serioz me një shtet karagjoz, që kur zien ose kur kanë konflikt dy lider, shteti dhe dëshirat politike janë tjetër gjë dhe në institucionet janë tjetër gjë, pa diskutim që po ka agjendë europiane dhe agjendë që Zoti Rama duhet të jetë përfaqësues i vendit ton, do vej sigurisht dhe do tjeti mirë pritur, besoj, nuk ka asnjë çudi dhe asnjë normalitet që skapse të na duket më e çuditshme. Një koment të fundit, Poli, për ta mbyllur? Për këto marrëdhënie? Për marrëdhënie, po. Pas zhvillimeve të fundit. Unë besoj që po është e vërtet që ka patur një krizë, fillimisht u duk si presion, por duket që ka një vendosmëri të qeverisë Mitsotakis në këtë çështje në përgjithësi, sepse u pa edhe me disa goditje në brez, do të thosha unë, që Greqia përgjithësisht, pavarësisht se është një vend shumë evropian edhe jo vetëm si anëtar, por edhe si vend dhe shpesh i tekalon këto me këto masat për emigrantët, për ata për lehtë e tjere tjere, u duk si një akmarje e ullët, do të thosha, por nuk është ky problemi. Problemi është nga pikpamja geopolitike, institucionale, tjere tjere, ashtu si shtot Marini, o them që do vijojnë marrëdhënie, dhe është një diçka që mendoj se do të tej kalohet në pikpamjen institucionale. Pastaj ato atër mbetjet, ajo beteja, dhe them se do vazhdoj, ne din tani që rruga e Zotit Beleri e Strasburgu, ajo ditë do jetë, do më thënë që do të regoj dhe jo se do të regoj të vërtetë, po do të regoj të pak në procedurë nëse si është ndjeku gjithë kjo histori. Ju falenderoj shumë për bisedën. Jori, të lutem dhe një minut, me që pata unë fatin të jemë në televizion sot është 25 mars, është festa e Greqisë, edhe po gjej rastin që nga ju të uroj të gjithë shtetasit të grek që jetojnë në Shqipëri gëzuar festën e vendit të tyre, sigurisht dhe Greqinë, absolutisht edhe vendin tonë për bashkëjetesën e shkëlqyer që kemi me njëri tjetrin. Gëzuar. Të falenderoj shumë. Gëzuar. Ditë të mbar. Ditë të mbar dhe ju. Publicitet. Jemi sërish në breaking, avokati i njohur Spartak Ngjela do tjetë me mua në këto momente për të zhvilluar një bised rreth situatës politike në Shqipëri, por jo vetëm. Përshëndetje, avokat, kënaqësit ju kemë në studio. Kënaqësia jeme. Atëherë, do të anisim me arestimin e Jorgo Goros. Si e pat juve këtë arestim? Një arestim që vjen pas i kallëzimit që ka bërë Fredi Beleri, i cili është njëkohësisht edhe kryetari i zgjedhur i Marrës tashmë prej 11 muajsh në qeli. Po Fredi Beleri njëri mediokër. E kanë ngritur se ka qenë i Athinës. Athina e do domosdoshmërisht i Marrën. Me Fredi Beleri në arriti sepse Jalla Saliu. Më përshkua për dëja me Athinën, nga kuptoni ku jemi. Mirë për e kapën në krim, në fragrancë, dhe i Gornburg. Tani vim të kë Gorua, për Gorua ka qenë kërëtër bashkije. E ka denoncuar të këndrojnë fakti që nga kanë dhënë këta. Pa tjetër, pa tjetër. E ka denoncuar Beleri. Beleri pa bashkëpunuar me kërëtane bashkisë, që është arrestuar, nuk bënd të do të bihu dhe në rudhë. Nuk bënd të do të para. Do më thënë kanë qenë bashkë. Atëre, Beleri ka mënduar që forcën e Karama në spak, se janë një randë. Dhe ka denoncuar dhe këta. Duke mënduar tani që Rama vjetë për para kësaj dileme. O të dy jashtë, o të dy brënda. 100% sënë kam pas qështet të tila me njerës të nivellit dopë. Pra ju mendoni që ka esur me këtë lojmenësia? Intervjit dopë, por gjinë dina që është prova. Ja dhe njerë, ata deklaruan që arrestin ma ka bërë Rama. Faj e Beleri.
Rama ma bëri, tha se do Himarën e tjera tjera. Mirë po, Spaku arestoj edhe kërtarën e Himarës. Po, ndaj Jorgo Goros ka akuza për tjetërsim plone në bregdet. Po, njëta gjë është, në funksion të investitorëve strategjik. Të lutem edhe një herë, korrupsion është dhe ai, shaj. Për këtë vepër penale janë arrestuar, nuk ka rëndësi se pse, e kanë arrestuar dhe është kryetar bashkie. Tani, gjithë problemi qëndron që ai tha që mua më futi Rama, tha Beleri. Po m'bën këtë ripërsëris. Më futi Rama futi dhe kryetaren e bashkisë brenda. Pra, ju mendoni që ka një... Atere kuptohet, dalë, kuptohet që Rama s'ka gjë në dorë në Spak. Po ku ka qëron, shiko zonjë. Spakun, politika amerikane, thaj, drejtojmë ne, qënë këta tjerë të kotë, janë ignorante për. Sepse janë hedhur hipoteza, sidomos në media, se Zoti Goro është arrestuar pikërisht për një baraspesh, për të krijuar një baraspesh pas arrestimit të Zotit Beleri. Se politikë është jurisprudenca? Që dini ju të drejtën penale politike? Me krimë? Ka apo s'ka krimë, s'ka balanca? Edhe njerë ju thash, që mund të këtë dhe arrestimit të tjera se Himara ka qenë fush korupcioni. Sepse ka lujtur para e madhe. E dini se sa është metër katrori? Shumë e madhe. Është para e madhe që luan në pronsin e Himarës, në pronsin në funksion të turizmit. Dhe këta e kanë bërë nga ato gjera. Asë nuk u diskutoj të fundë fare, pa taj të shikoj që të thonin gjyqë. Po unë ta shpegova atë që i bia tia ira Belerit ajo që e ka futu Rama. Sepse Rama futu dhe kryetarin e bashkisë pas taj. Që e ka të vetin. Po, si do të shkoj fati i Himarës, duke qënë se ka një kryetar bashkije i cili sot ndodhë, i zgjedhur i cili ndodhët në Sheli, gjithashtu edhe një kryetar bashkije që i bashkis, edhe aji në Sheli. E vetë një rëgëzje dhe e që kryetar bashkis i zgjedhur për që s'ka qënë detyrë dhe është që arrestuar, duhet të dënohet. U dënohet e një vit, kushtetutën nuk e lejon tjetë me kryetar bashkije, këtë tjetëri është i arrestuar, të bëjnë s'gjede të re. Parë, s'fë dhe është. Por nga nga tjetër... Ekuacioni thjesht fare. Nga nga tjetër ne kemi pare dhe reagimet fortat të Greqisë. Madje Greqia ka kandiduar Zotin Beleri në Parlamentin e Europian. Në leta qoj, jo për një të sëpëgomar. Pa e një njëratë me vajzë. E ke parë kur fletë më. Një një pashkollë është këti. Po agent i tyre. Për në të marën qënë të qënë këtë duon. Këtu nuk hënë punë. Këta qënë në Europë. Por, Zotin Beleri... Leta qënë në Europë Belerin. Qështja Zotit Beleri ka kryuar tension në mardhënjet greko-shqiptare. Kur në madhëm? Ajo është, mojzonjë, në qofë se politika greke nuk arrinë të kuptoj që Spakun e drejton Washingtoni dhe që e di, ka frik nga Washingtoni dhe i bënë presion Ramës. Për një ratë, mojzonjë, dhe qitje dhe Balkanës? Balkanik, gjelën gjithë jetët të shkretët. A është në... Edhe duon teritore, se janë pushtus teritore shqiptare dhe atë jedin që... O, i lakmojnë pa diskutim. A është në interes të publiku shtyrja e afatit për investitorët strategjik? Në shkuptim. Pra, shtyrja e afatit të ligjit për investitorët? Pa, mirë. Ate e shikon në gjotë e themi, janë problemet e amanxarancës që i shikon në funksion të zhvillimit. Por, apo e realizon qëllimin për cilin është krijuar, duke qënë se po, letemi, po shpallë investitor strategjik edhe elementët dyshimt që janë vënë edhe për para drejtsis? Po, janë vënë për para drejtsis, dojtë i marri drejtsia. Zonjë, mund t'jesh investitor strategjik dhe e i korrupuar. I hajdut. Nuk ka drejtsia. Nuk ka përgjegjësi. Nuk ka përgjegjësi asnjë qeveri në botë, në qofë se antartë e sa qeveria janë korruptuar. Korruptuar një kënë burgë. Shumë dhjesë të është. Në qofë se kanë bashkëpuni me kryeministrin dhe janë grupi i kënë hikën gjithë qeveria. Marë i fundë dhe është. Kjo është drejtësia, zonjë. Êshtë provë. Dhe aresti është mi funksion të provave. Dhe është personal, nuk mund tjetë kolektiv aresti. Proces penal kolektiv nuk ka. Qartë. Do të kalojmë tek një ligj shumë i diskutueshëm, të cilin e ka dekretuar
presidenti Bega e vetëm pak ditë më parë, ndryshimet në ligjin për zonat e mbrojtura, i cili këto ndryshime të cilat janë kontestuar nga një pjesë e politikës, por gjithashtu edhe e medias. A kanë një orientim klientelist duke qenë se në këto zonat të mbrojtura do të investohet? Çdo të klientelist. Do të kryen investime? Nocion abstrakt. Zonjë, investimet i kryen kapitali privat. Se nga anon kapitali privat, ju tani duhet të keni eksperiencë. Çfarë bëjnë këto kompanitë mëdha të investimeve? Kur janë socialistët në pushtet, janë me ta. Kthehen, vinë të tjerët, bëhen me ata. Ka marrë fundin kësaj. Kështu bën kapitali gjithë botën. Çfarë thotë Boja, ka thënë ai, ka thënë kësaj. Çfarë? Në zonjë, në qoftë se ka shkelje ligji, duhet më thonë çfarë ligji ka shkelur. Në qoftë se s'ka shkelje ligji, po ka preferenca që pushteti aktual, dhe më thënë, socialistët janë pushtet, kanë preferenca, ndaj kapitalit tyre, kjo ndonë gjithë botën. Edhe Berlusconi ka përfituar nga politika. Të gjithë kanë përfituar. Nuk kanë përfituar në mënyrë të pa drejtë. Po janë simpatizantë të atyre. Dhe kanë benefice në lojnë atyre trektare. Ska është, kjo është e mira, po është e keqe, është për krimësështë. Kjo ndodhë ku dollet, ndodhë dhe këtu, që shna duhet ne? Këtu duhet, a ka investime, a s'ka investime? Unë kam tjetër optik zonjë për investime, unë duhet investime. Në rrasë e investimet janë me parat pista, janë me para korupcioni e tjera, e tjera, ato i ka pushtet dy kjikësarë që më duhet mua të fare. Se edhe në rrasë një hoteli madhë me 20 kate, rezulton kjo është bërë me parat e korupcionit, si ndodhë gjithë fare e Shqipërisë, a i hoteli është at që fresni, zonjë, a kuptoni? Prona është pranë e shqiptarve. Ate, me që jemi tek korupcioni që ju e përmëndët, Ilir Beqaj është marë si i pandehur me akuzën e shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim për dosjen e sterilizimit. Ku ndryshon akuza e shpërdorimit të detyrës nga jo e korupcionit? Janë afer, po kjo është shpërdorimit detyrës. Shpërdorimi detyrës është një moment që ti favorizon X-in se e ketë një orë. A nuk kjo e korrupsion, kjo e ajo kjo thotë kjo. Shpërdorimi detyrës. Dhe me siguri që edhe penalizimi nuk është i njëjtë. Mija, të e ka kodi penal, nuk ka nësi. Po, pa tjetër, korrupsion. Problemi, ajo duhet kishte për shemu tendere, kryetari bashkisë nuk bën tender, ose kryeministës bën tender. Është shpërdorimi detyrës. Pa, duhet ekzistoj neni shpërdorimi të detyrës pasi logikisht, po të mendohet, bëhet për arsye profitimi dhe shpërdorimi detyrës. Atë që sa po thamë neve. Këtë bëhet tjetë korupcion, duhet të provosh që këta kanë darë paratë. Në momentat, një minut, një minut, një minut, një minut, një minut, po dale më i zonjë, dale, pa do të shpegoj, një minut, që tjetë korupcion duhet që kryetari bashkis me atët këndar parat. Të faktohet. A i mund të filloj shpërdorim detyre dhe përfundon korupcion, pëse gjim provat, nuk e di unë atë. Unë të fola që shpërdorimi detyres, shpërdorimi detyres këtu është pak abstrakte dhe vjen nga regjimi komunistë. Duhet përmirësuar si koncept juridik, por këta e kanë lënë si portavoqe, si hyrje, që mund se vazhdojnë hetimi për korupcion. Po këtë vazhdojnë hetimi për korupcion, duhet të rëgosh qarë kanë fituar dhe qarë kanë darë. Duhet shpërdorimit e tyres. Pa, pa. Ju kemi parë, do të flasim pak politikisht në këto momente, ju kemi parë të angazhuar ditët e fundit në një aktivitet të Zotit Basha, së bashku me ish presidentin Topi. A mund të themi diçka më tepër rreth këti zhvillimi, çfarë ndodhi, planeve? Ishte një takim shumë i suksesshëm për mendimin tim, një suksesshëm jo për ata që kanë ndërmarrën, po për kohën. E djatha po bërë një Lëvizje shumë të nënqërë, që u bashkua gjitha me përjashtim të rrithemelimit.
ishën të gjithë atje. Vetëm nuk ishte rrëth themelimi, më duket. As rrëth themelimi nuk ishte. Se s'ka parti. Kulli, çfarë krijon kjo? Kjo do krijoj, po tjetë Basha, në formë të verbit normal, të një politikani me program, dhe ajo të rrez, po të nxjerrë një program, dhe statutin e bashkimit, ta edhi në tre gatere do të shikojmë, do vi në këta formacion të djathë, do më thënë, e djatha klasike që ka qenë këtu, PD-ja dhe ajo është, a do ketë prurje nga e djatha, kjo duhet parë kur të filloj akti. Digjoni të themi gjë, politika zonjë është raporti nga potenca në akt. Tani, kjo është kuazi potencë, s'ka ardhë në akt të plot, po është bërë një akt që i ka dhe në moment potencial të djathës. Kaqë, bashkimi. Tani duhet akti i cili do t'i api mundësi opinionit publik që t'gjykoj për këtë bashkim. Ka vota apo s'ka vota? Pik, atere do shikojt. Po si duhet a kuptoj publiku këtë dalje të përbashkët tuajën? Shumë mirë do t'a kuptoj, pëse do t'a kuptoj keqë? Jo, nuk thash mirë apo keqë, si në që mënyrë, pra... Nuk është në akt, është ende në potencë, ju thash. Do të kemi parasysh me njëri tjetën, se dhe ti e gruaja e kulturuar. Gjithçka kalon nga potenca në akt, kur vjen në akt, kur kalon nga potenca në akt, akti fillon dhe gjykohet. Potenca ngjeret potencë, dakord jemi? Para disa kohësh është themeluar edhe ajo që konsiderohet si federata opozitare, ku merrte pjesë së ri themelimi dhe disa partitë të tjera opozitare. Por, deri mësot, faktën nga jo federat, nuk është se kemi parë që të dalin me një emër të përbashkët për kryeministrin e ardhshëm, nuk ka një, le të themi, një platform të mirë fillt. Ju i keni ezauruar këto me federatën tuaj, le të themi? Po, federata nuk është në akt, është vetë në potencë, pra bërë një mbledhje. Po, pra, po, sigurisht, kur të vazhdoj atër edhe njërë, kur të dalin në aktet, e fjalimeve, e programit, e ati statutit që thash unë që e kërkova unë atje, unë e kam dhe jo dhash programin atyre ty, mendoj se e këtë i gjuar. Pa tjetër. Ato janë që thash unë, në qofë se këtë bashkin, do tjetë e afti bëj ato, atyre unë mendoj këtë kryoj risi në opinionin publik. Fritët gjithma për opinionin publik, kaqë. Ju keni lajmëruar takime tuaja me Zotin Basha disa kohë për para. Janë intensifikuar këto takime, duke qënë se kanë kulmuar me një takim publik, ku pjesë kishtë dhe eksponente tjerë të opozitës? Bas takimit publik nuk jam takuar, po vëmendoj që takime do vjojnë që kjo bashkim të bëj atë këtë thash. Do të bëj? Nuk ka mundësi, zonjë. Një politikan do të ketë verbë. Kurse një lëvizje politike do të këtë program. Më rëfunda. Me Mesi nuk e fiton të zgjedhjet. Ska fjallë. I mungon fjalla. Politika është verbë. Fjallë. Kurse një parti... Kurse një parti vdes në qofse ska program. Më rëfunda. Si parashikoni ju zhvillimet politike në radhët e opozitës? Nuk e ti se si do vjojnë, po një pjesë e ka izoluar Saliu. Zonjë, nuk mund të ketë lëvizet të djathë, që kryetari lëvizet tjetë në ngrata në Amerikë. Shtë nonsensë fëminar, edhe njerë. Si mund të jeshtë në ngrata në Amerikë dhe të është të djathën në Shqipërishtë? Atere, djathës është me Shqipërinë, është me Moskën. A kuptat, me kësë kjo e djathë? Që drejton Saliu, ma të regoni, a ishtë në ngrata në Amerikë? Nuk e kemi nëzirë, nuk e kanë nëzirë shqiptarë në ngrata në Amerikë, e kanë nëzirë ata për korupcion të lartë me gjithë familjen. Si që nga dhe? Si që të vështë i djathas? Gjithë si në pa... A i bërë gjatë lëvizje këtë se ishte naiv. Mendoj që me fjalimet e mija, tha, do detyroj Washingtonin të treqi në ngrata. A bëllë që ato që... Në ngrata nuk djetë arsua, ata e kanë arsujen. Dhe arsua do dilte, po të bënde kë gjyqë. Pse s'bëri gjyqë? Vajti në Fransë. Fransë atë anësi, pa që në shtetës francesë.
zonjë do të ta ithte në ngratë në një gjykat federale në Amerikë. Atje, pse zvajti atje, do të pinzinin provat. Pse, po dalej në dine e Saliu. Pse nuk shkoj Saliu atje, po vajti gjykë të Francë, për Amerikën, e kuptor. Çfarë provash mund të ketë? Blinkenin e hodhin në gjykë në Francë. Po dalla ja. Çfarë provash mund të ketë? Jo, jo, ka gërë një avokat i ka marrë paratë dhe ai duhet jeta. Çfarë provash mund të ketë Amerika kundër ato kur të dalin? Berishës. Nuk të nxjerrin kot në ngrata ata. Haroja ata. Tani ato që më kanë thënë mua në Troez nuk është mirë t'i them këtu. Jo, një informacioni për cipta, a i që mund të dajtë... Edhe njërë të lutëm, zonjë. Ato që në kam thënë në Andres, nuk është mirë të themë, këtu po janë të rënda. Çështja e 21 janarit, ne kemi diskutuar dhe erë tjetër, do të penalizoj Berishën, duke qënë se ju jeni artikuluar dhe keni thënë që është përgjegjës kryesor për 21 janarit. Mirë, do shikojmë procesi penal, do shkoj dhe erë atje? E ka spaku ndërë. Qështja është këthyrë në spak, zonjë. Po e timi si vazhdojnë dhe qëfar vazhdojnë gazderia zdigje. Kur zdi gazderia nga dimne. Pra, do mbetemi në pritje edhe për këta. Do mbetemi në pritje. Gjithsesi, ne kemi parë ditët e fundit që socialistët, le të themi, ndoshta nuk kanë negociuar, por kanë bërë një lloj marrëveshje, kanë biseduar, janë ulur në Tryez me antarë të rithemelimit. Dhe kjo gjë, pa diskutim që solli edhe normalitetin dhe rikthimin e jetës normale në parlamentin shqiptar. Kjo të regon që Edi Rama e nje rithemelimin, e pranon rithemelimin? Por rithemelimin nuk do të pranoj, se pranoj, se nuk është person juridik. Se është parti? Jero dhe më. Që do njoj? Nuk bënda të marveshje me ta. Edhe një rithemelimi, kur kita kuptoni se qëfar ngërë që juridik ka, rithemelimi në momentet që u bën zgjedhjet, nuk ishte drejtidh të kandidat. Dhe vajti edhe je hodhi me metën. Po, po. Lutëm, për të e kështë akoma. Nuk është parti. Pse nuk bëhet parti? Se Saliu t'i është mushë mëndja do marë për dëmë, thot, edhe e vjenë rollë në Shqipërisë. Për dëja e struktur... është në gjyqë, akoma... Mëra në për qekë, kë gjyqë këtë, nuk fiton e gjyqë. A i vënohës, a si shduke t'i bëjmë presion e këta. Kësë fitohet a i, ata gjyqëtarë, që do t'i apin Saliu t'për dëmë, një kinë burkë nësër. Se shkutohet pare. Pse? Se mund Kjo është, zonjë, kjo është partia klasike, për doja që ka Basha, është partia klasike që është formuar që në 92-shin, jurutën. Ajo nuk mund të ejkish nga dora, si do t'ja ejkish? Dela i me një grupë e thotë do marun, do të futet në struktura dhe asaj këtja marrësh. Shumë e thjesht doja, se edhe ju keni ta një eksperiencë juridike, do të futesh në struktura dhe asaj, në kongreset dhe asaj, të marrësh si parti. Si e merë ka kërë rithemelim, pa ajde bëjmë dhe ne të dy bashkë një rithemelim, e në themi jemi pëdëja. Kushtë të pëdë? Ose, ta kam thëmë, ty ta kam thëmë e emision. Ja vetë ngrije më në tje, themë bëj një, marë një vilë, i vë atje, top channel. Kushtë më pëdë marë i marë stojnë? Ka marë funzojnë. Se bëndot atë, nuk hëndot. A, qëfse vi këtu brënda. Me kapitalet e mija, ble aksione, bëj problem tjetër. Që mund pretendosh. Do të kalujem pak në Kosovë në këto momente. Kryeministri i Kosovës, zoti Albin Kurti, ka publikuar disa pamjet të forcave speciale serbe shumë pranë kufirit me Kosovën, të cilët kryenin manovrat që të paktën nga mënyra se si janë publikuar nga zoti Albin Kurti, janë serviru si te jetë të rezikshme. Se janë të rezikshme këto manovra? Kurse Amerikanët keshën. U talon. Që? Dijoni dhe themi gje. Mos nga troni luftën me politikën. Vuqi që është në haltë math. Se tha do të marë Kosovën edhe se mori. Humbi në Bajnsk. Por është akoma president? Nuk do luaja i me këshu...
me falsitete për të ruajtur pushtetin e tij? Janë provokime, domethënë. I bën Kastila ato që ti thotë atyre që me ndimi. Jam ende ekziston. Jam ende që me sot me nesër do ta sulmoj. Po dëgjoni që themi gjë. Pra ju po thoni që Albin Kurti ra pre provokimeve, duke qenë se bëri situatën alarmante? Ka shtete të tërë që kanë jetuar ato qeverit, e sulmova sot, e sulmova nesër kundështarin. Edhe koha e ikën, dhe njerëzit presin. Marim, vim të këta, ku kanë fuqi ata të bëjnë? Ata e provuan në Banjsk, edhe ikën si e pesi ikën, si lepuj. Marim, funda ja, pse? Por nuk mund të mundin Amerikën në luftë Beogradi, zonjë. Atje, aji është suzerenitet Amerikan. Është mbështetje Amerikane. është nën mbështetjen Amerikane. Kosova është shtetë që e kanë zirë ata, shtetë që e kanë përkrarur ata, shtetë që e kanë kaluar ata në këshillën e sigurimit. Washingtoni bindi, dale një minutë, Washingtoni bindi edhe Jelcinin që abstenuan këshillë të sigurimit. Shka, është të gjitha e kërë bërlojnë, ta një lindë problemi, pse e ka gjithë të interes të malë Amerika? Janë Amerikanata, Kosovarë, Shqiptarët e Kosovës? Janë një të ratë, janë një të fisë, ja, është interes. Edhe do të dini që politika e lartë anglo-saksone nga ka thënë që me ko, që politika është interes. Harojnë të tjerat. Në më thënë e interes. Cili në të interes, si pas pikpamjes time dhe pikpamjeve që kam parë dhe të tjerve, është që forcojt shumë përëndimje dhe më thënë NATO-ja. Faktorizohet. Në qofë se ka botën shqiptare në Balkanin përëndimor në funksion të Rusis, kundë Rusis. Dhe Rusia e do. Pa tjetër. Ka bërgjë dhe to përpjekja, ju e dini. Pra është një pik ardente, enzet, të cilin e kërkojnë. Dhe... Por, prit, po pikrisht për të, është bërë një bazë amerikane, e anë dhe dy bazë atjera në plantë, ju e dini. Atere si për në të kotë? Atere është një vënd, është një vënd i preferuar në funksion politikës luftës. Kjo është, kjo është konkluzioni. Kurse arsua që kërkoju në shkjo, sa fiton Shqipëria? Së ta i ka thënë Rama. Merë para për këto Rama, po jebë gratis. Por e unë. Duhet të përfiton? Kjo është kryeministër që vjen nga vizatimi. Nuk vjen nga ligji. Është ligjore që këtë i thotë popullu që unë ka që fitoj. Ku që kërkosh? A i ka rrethin e ti atje, ka dhe votat që i ajapin partisë që ku ka qenë ndër Roxha. A, marë, hula, që? Ska zhvillim në atë partijë, endë. Pse? A, ke parë se si fletë. Bën ato dhe nuk të regonë se ku. Ku? Po, s'ka transparencë. Po, një minutë. Edhe opinioni publik shqiptar është në nivel dobet. Të nëzjerë të krenë bina në përëndimin që ose si dhe kreministë të këshon përëndime. Ka jene në vete zhjenë, do bëj baza, do bëj këta, nuk thot gjefare popullit. Opinionit publik. Do bëj këto, do bëj ato, do bëj ato, nuk thot sa fiton sa unë. Po, e bërë fakt të kryer, po. Rego, bërë. E vërtet është kjo. Ta ndryshoj pak atmosferën? Ti e di. Të flasim për Big Brother. Më keni premtuar në intervistat e fundit që do të ndishtnit Big Brotherin dhe do të komentonim bashkë. Duke par dhe interesin e math të publikut për këtë format, të doja të dija për jush si shini personajet brënda shtëpis më të famshme Big Brother. Kush po spikat? Kush po luan fort? Kush po evidentohet? Nuk kemi në 100 metrë shini e fundit. E ke parë atë garë në 400 metrë? Po. Ke 100 metrë? Ashtë aji që... Aji 100 metrë shini e fundit. Energjit e fundit. Si jemi, po këtu kanë dalë. I kanë dalë. Jashtë përfaqër, po. Po, kanë dalë, ajo për shëmbullë nga ato vajzët atje, ajo Roqi... Rikja. Rikja? Rikja e ka e me Roqi. Ajo ka një involvim individual të veçantë. Si shduket, ka qene përgatitur kur ka jura tjo, ose ka pas njërës që e kanë drejtuar. Po, e ka vjene nga një eksperiencë më pashme, sepse e ka përjetuar edhe... Ajo është ta, ka eksperiencë dhe ka luan, nuk është se ata thonë lojë, nuk është lojë atje zonjë, dhe ata ka bojën ata një me njëri tjetërin. Së është lojë, është paracitja jote me rezervën tënde dhe me atë agresionin tënde.
Zonjë, atje ka dy aspekte. Një rezervë që e mbaj dhe një agresivitet. Agresion dhe rezervë. Pasta rezerva ikën në agresion, e kuptojmë fjallën agresion në sur, po, patjetër. Për të nxjerë figurën time, për të nxjerë figurën e secilit, dhe bie njëra. Në momentet tjetër, del prapë rezerva tjetër, kje hedhin. Po të kenë këtë taktik, a i që ka këtë taktik, këtanë? Kështë e si fitua e sërë tani? Po a i është mirë, a i... Thuaj, ata që vinë nga këtrimi atje... Juli Deda apo Romeo? Edhe Juli Deda dhe Romeo që vinë nga këtrimi janë më mirë nga ta tjerët. Por, Juli Deda është mirë edhe në verbë. Në artikulim. Në artikulim. Kurse kë nuk e ka mirë i detë. Romeo nuk e ka mirë i detë dhe ka dhe një... Defekt një, ka dhe një hije që e ndjek. Se ka qenë vlaj dikur atje. Mirë, po, tani se këta nuk e njojnë kritikën e skenës. Aktori po ka hije në skenë, nuk e merë do të verat gjitha. Po, e klipsojt. Tani hija kur ngellet, prit, hija kur të vjenë, një imitim. Në qofë se një aktori madhë. Imiton për shembull një aktor me vlerë, që ka hyrë në një skenë teatrore. Imiton një aktor të madh, dakor? I bie vlerë, i ka hijen atje brenda. Asnjëri se kupton pa ajo hija, thot, e mo he po, atë imiton. Dakor jemi? Edhe për këtë, është ajo hija është kjo që thot, e mo he po, ja, ka qenë një herë ose po bën përsëritje. Është ajo hija që të godet. Hija e vllajt. Amë kuptojnë? Ka romansë... Dale, këta kuptojnë të. Ka të hijen e vlajt, nuk e ka në favor. Se i ka fituar, vlajt i mduket. I dyti. Hijen e vlajt, nuk e ka në favor. Pse? Se dhe në janë binyak. Pa. Pikrish kë e kryon hijen, dhe ajo hija që nuk e njojnë, nuk din ta arsjotoj njerëzit, thotë, e mo e se, dakord? Mirë po kjo të hull pikët. Nuk e hull shumë, Po e godet përfitoren, sepse ajo rike roqi një, edhe kjo thuaja, ajo tjetra, s'po më vjenë emri tani. E ma ajo njëra dhe ajo ka sens aktorial. Egla. Ka sens aktorial dhe ajo. Po, janë disa me sens aktorial atje, më të kuptojemi. Do t'a fitoj një grua apo një burë këtë vajz apo djallë këtë edicion, si me ndonë? Po të vjoj shumë kjo roqi, se ajo ka bukuri sensuale, që lidhet me aktrimin. Në më thënë, do të ketë pas eksperiencë në aktrim. Nuk e di, po e shof që ka. Po të ketë shkëllqim ajo në këtë drejtim dhe të ketë risi në verbë, në të folur, mund të fitoj. Të falenderoj që ndatë këto opinione me mua. Azje, kalofshim mirë. Do të diskutojmë sërish, Big Brotherin në takimin të partë. Në tjetër, prap. Ishim me avokatin e njohur Spartakin Gjela në një bisedë, do të kalojmë publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak në breaking. Jemi rikthyer në breaking dhe minutat e fundit të këtij transmetimi do t'ja dedikojmë spektaklit më të ndjekur në Shqipëri. E kam fjalën për Big Brother VIP Albania, çfarë po ndodh në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Kush janë personazhet që kanë spikatur më shumë dinamikat, çfarë pritet të trazojë ujërat në shtëpinë e Big Brotherit? Për të gjitha këto, un kam të ftuar në këto momente DJ Benito nga Top Albania Radio. Faleminderit që je zgjuar herët për mua. Faleminderit që më zgjuat herët. Kur zgjohet një DJ zakonisht, në 3-4 pasdite? Varet edhe nga sa zhvonuar te festa e fundit, që ka pas. Kështu që unë po e konsideroj si një sakrificë këtë që ke bërë për mua sonte. Do të flasim për Big Brotherin. Po. Çfarë të bën përshtypje në këtë edicion? Po, do me thënë, më bën përshtypje mungesa e humorit. Do me thënë, nuk është një shtëpi që ka aqë shumë humor, batuta, mungojnë këto memet që nga bëjnë neve, tjeve, jashtë. E ta mendoj që ka aktor shumë të sukses, shumë humori atë të bërënda. Po, nuk e di pse, dhe prisni më shumë, të shofim që të bëjnë të ardhme, po. Do shtë ashtë kjo lukta për... Kush?
lufta për protagonizëm, me siguri kanë zgjedhur këtë lloj mënyre. Po tani që u kanë nisur akoma se kanë gjetë veten këta për çfarë? Ja do t'i marrin personazhet me radhë. Romeo, një personazh shumë interesant që na ka bërë shumë për të qeshur jashtë shtëpisë Big Brotherit, por po shohim që aty brenda ka derdhur lot si askush tjetër. Po është me tip i ndjeshëm, ndoshta është ajo vetmia, s'ka gjetur akoma shoqërinë e duhur aty ndoshta, që të ketin mbështetje, që të flasë dy gjëra si duan, atje vetëm zihen, prandaj është do një njeriu që të ketë një shok ose një shoqë që të hapet. Kishte Hedin. Pse është mangu Hedin? Pse di, nuk e di. Unë Hedin mendoj që se kishte, kështu që. Nuk e ka patur asnjëherë. Ja. Ka qenë thjesht një, le të themi, një shkëndi që pëlqim. U fik më shpejt se sa të ndizej. Patimin. Kush është investuar më shumë në atë raport? Se për deri sa thua nuk kanë qenë asnjëherë, tregon që s'ka qenë një lidhje, por një raport. Kush ka investuar më shumë? Romeo për Hedin apo Hedi për... Romeo, duket të është e dukshme që Romeo pa tjetër, është më i ndjeshëm, më i dashur. Ti e një Romeo në jetën reale? Romeo në jam. Je me Romeo, më thënë, oke, oke. Se Romeo, me ajsa e një ti, nuk e la, si që do të thoshte Kiara, të rjedhë. Pra, ti alin të kohës vazhdimësine kësa i lidhje, e ta shionte, por filloj me njerë me dyshimet, nuk kam besim. Qëfar priste të ndodhë aty brënda? Apo kështu është zakonisht? Do është më shumë bështetje, me ndojë unë, se unë nuk kam kohë të ndjek bigun gjithë ditën, ose si me thëmë parë televizorit, kërështë e shofën prime, ose me klipet shpejta që në dalin në Insta, po besoj që përshë kjo më bështetje që se ka pasë. Duke që se e një dhe privatisht Romeon, besoj e ke parë edhe në kratë vajzave të tjera. Është Hedi tipi i vajzës me cilën Romeo mund të dashurohet vërtet? Se di, se nuk e di. Se nuk e di. Oke, nuk po të gacë me më te, për do të kalim të një tjetër personazh, atëherë Meritoni. Si e ke parë Meritonin? Meritonin, me thënë drejtën, nga gjithë personazhet, si që thash fillim, kam pritur më shumë, më tepër. Meritonin e kemi duke nisur, nuk e një personalisht, duke nisur nga emisioni që kemi ndjekur gjithë, ne të paktën, unë dhe kolegët e mi që e ndjekim, sepse du të marim vesh më tepër për artistët tanë që preferuar, po themi, që a i ka ftonte në studio, se si performojnë live ose repojnë e tjere, tjere, edhe ka qenë personaj interesant, se emisionin e bënde shumë bukur, edhe kishte audiencë, faktën, ne që në intereson të si gjë. Aty brënda shpis, ose është transformuar, ose ne kemi pritur i gjë tjetër dhe i këshuash i vërtet, ose e trisht. Pra ke patur të tjera pritë shmëri? Nata me ditën, e trisht pjesa e djalit, pa tjetër, që na pregu dhe me thënë gjithve, që ata që e duhet dhe që se duan, uroj se pash një reagim, po. Një reagim të ish bashorte, si kështë shkuar diçka aty, ishala nuk i kthejtë si bumerang edhe është e vërtet ajo që ka thënë aty. Se me atë që kështë shkruar ajo në story, kështë edhe një story. Jinte e bënë për dyshime. Me në dyshime që si s'keni parë gjë akoma, këtan. Si ke parë lidhjen me Ilnisën? Kushe dominonat e lidhje? Nuk janë farë për këto, hiqë. Po hiqë. Dje në panë një qift shumë të dashuruar në distancë, meritoni që i deklaroj Ilnisës. Nuk për pjesën e love story-t, atje nuk merën farë me asë një nga këta, se nuk e dita një është loja, apo është, se nuk jam unë mëndjen e ti, është? Po Ilnisën si është si lojtare? Për mui, unë asët e nuk e njohë, personalisht, në fillim ka spikatur, sepse për menimin tim ka që lojtare inteligente e fort, ta një është zbejër, nuk e di, se kur s'kam pa më që, ka zonë që këgjumim, duket mua, së se di. Ka një fenomen këj Big Brother? Jetë ishte Luizi. Êshtë një fenomen. Fenomen. Thash, ndoshta ne, shqiptarët, vdesim për kronikën e zezë. E kemi qef. Edhe Egla, për mendimin tim, është kronikë e zezë, edhe ata të dungë, kështu që... Ose si ai tipi që nuk e majmë me kush ka qene, që tha, unë rafë grunë, tha ju me i për spektakën. Dhe me thëmë, këshu gjonë është dënë shqiptarët, unë nuk jam
me shumicën e këtyre gjërave. Unë dua të qesh, dua që ta shoh ose të marr diçka, një mësim, një të tregojnë histori, sepse ata janë gjithë lojtarë si Juli, po themi, apo Egla, apo Mejtoni, jo në eksperiencën e këtyre, po janë njerëz me një background shumë të pasur. Dhe ne duhet na ofrojnë ata kulturën, emocionet që kanë kaluar nëpër skena ndryshme e gjëra. To janë rrethanat që janë krijuar aty, situatat, me sa duket. Këtu janë të fokusuar, sepse kushdo që hyn u thot që duhet të qeshni më shumë, por me sa duket që janë ka e pamundur. Pra, do dalë dikush ose ta bëjnë një tip një pakt. Një pakt të gjithë ose të caktojnë një kryetar, edhe të merret, si më thon, pa marr shembull Julin, që është më i me eksperiencë e tjera e tjera, edhe ti thot që shive, të vinë sa regula, këto nuk do përmene, kjo do zgjidhet si debat tani, edhe shuen ca zjarre, po themi, se aty janë... Kështë e favoriti për fitore? Pa, deri tani, mendoj që aty barazim, janë disi, janë 4-5 veta, kështu që... A i që triumfon më shumë? Po tani si popularitet, edhe që e duam, është Romeo. Juli është lojtar i fortë, se është i zgjuar, ose ka të lojnë e vetë. Egla me këto të papriturat, që do më thënë... Befasonë në gjdo moment. Pa lidi. Ti në gjumë ajo të zionë vetëm e të që të thonë, o Majdanos, se kjo është... Edhe flip prapë, të jalu da e se merë, e se kuptoj Eglën. Nërkoha e që me nëjë se kuptojnë vetën. Kam pritur shumë më shumë. Pra ne jam pak ndoshta edhe pak i revoltuar me... Por Riken, si e ke par Riken? Mirë, unë e kam thënë dhe kur doli në minime. Kur doli Rikja me... E oda një status atje, që kur pati dali Rikja me Eglen, tash më mirë një vajzë bukur, se sa Eglen tash që na jep të maqë presion, e ke presysh. Që ne futem e pa i gjotë lezeqme, Egla në mbyti. Gjithsesi duhet ta pranojmë që Egla, pavarësisht se është një personazh që le të themi e ka dyzuar publikun, sepse aq shumë sa e duan, aq shumë edhe e kontestojnë. Po. Është e vetmja të paktën deri tani që i trazon vërtet dhe i turbullon ujrat brenda shtëpisë së Big Brotherit. Shikoj, dhe unë për këtë po them. Mua edhe vet mua m'pëlqen. Po jo ashtu si bën ose kur e tepron ndonjëherë me zhargone, me gjëra. Julian, e ke parë Julian? Julian m'pëlqen. Çfarë pëlqen te Julian? Çfarë vlerëson? Mendime, qetësia, është flet me vend, me sa me asha kam parë unë, se ndoshta po nga dita ditës. Ledionën. S'kam një përshtyve për Ledionën. Se shof në i... Mendoj që... Ose ndoshën nga që unë nuk jam kam njohë më për para, edhe mendoj që ka marrë një vëmëndje kotë, më thonë za, po që nuk e di, s'kam që a thëmë për Ledionën. Se di, se shof si në lojtarët fort e kam fjallën. Do ketë hyrje të reja? Se unë e di që ti ke informacione. Unë vdes të ketjer. I shala ka o zotë që të putë të pikush. Duke qënë gjithë kohë në ambjente e to Albania Radio dhe djetë që bisedat janë të fokusuara në 90% të kohës, pikërisht e Big Brother, jam e bindu që ti ke marrë vesh diçka që unë duhet të di. Ma tregove të mua, se... Jemi live, apo? Jo, jo, unë u shpresoj shumë që të ketë, sepse të thashë që aty mungon akoma... është elementi theksuar i mungesës të një të dikujt që nga bëjt qeshë më për të marmë. Ti s'ka një meme më të për të themë të mërëmi në jashtë. Do hynë do një personaj memes? Dua. Do hynë do është gjë tjetër? Ishala, ishala, se nuk e di, atë e së kemi ndorë ne, ta kisha ndorë unë e di e kë fuzja. Këdo fuzja brënda Big Brotherit? Po, s'mon përmen një emër... Në këtë pikë të lojës, po ta përmonim një emër, nëse ti vërtet me ndonë që ka një personaj interesant që do i jebë të gjalloria se shpit. Po, mund të ketë 10, ma. Mund të ketë 1, mund të ketë 10. Unë dua që të futet dikush i ri, që të trazoj urat, të regulloj... Se i Benito nuk do të ma tregoj emrin, se jam e bindur që ka më shumë informacion se sa kajsa, po jetë. Ma, mu nuk e di... Do ma thuash pas emisionit dhe pasaj unë do të ndaj në rrjetet sociale. Ja, do futem unë, oke, ja, do hysh brënda në Big Brother. Që ta kalim si tem. A, mirë, oke, oke. Kush del këtë të martë? Kush del? Në nominim, besoj e di, është Jetmiri, është Hedi, është Egla, është Ilnisa, është dhe Lediona. Hedi, Ilnisa, Lediona, edhe Jetmiri. Jetmiri dhe prisë e ka arruan Egla. Edhe Egla. Egla s'delirë.
Unë mendoj që jetë mirë. Deri jetë mirë. Se vajzat janë më të forta, edhe pse thashë Ledion nuk është stiletare shumë të fortë, po them për finaliste. Jo që nuk është më e fortë se jetë mirë deri tani, se ka goxha ditë brenda edhe jetë mirë nuk e di. Ndoshta mas hyrjes të kolegut tim. Liamit. Liamit, po. Humbi fare, domethënë. Ai ishte xha. Nuk e di, besoj që jetë mirë. Prisni më shumë dhe nga jetë mirë, po ishte më mirë te aji emisioni që zhvillonin me... Tek live-et, po. Analin, se sa, se sa te shpia. Pra mund të dalë jetë mirë i nesë. Po, se u futë sikur deshte me shpëtu shpinë, ku t'i qonë nga kjo. Po, edhe unë ashtu mendova, se po e presë të personajë që do futë dhe do shpëtoj shtëpinë nga sherret, po themi, ose këto gjërat që janë zhytur. Së qenë nga kjo. Dhe një gjë të fundit? Jemi në minutat e fundit e programit. Po, gjë të fundit. Ate që kam njësë, më shumë humor, më shumë batuta, edhe më shumë fat për të gjithë. Inshalla e fiton e që e meriton. Kaq, pa që fat, si thot, dhe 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 kaq. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit që ndave kohën me ne, faleminderit për sakrificën që prishe gjumin në orët e paradites për ne. Dhe me këtë bisedë rreth Big Brother VIP Albania, ne e mbyllim të transmitimin cili ka nisur në orën 9 të mëngjesit, bashkë do të shihemi sërish nesër në mëngjes, por ju qëndroni me Top News. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë.